Таш, чет момент. Пирате дошир, а ние лайвит прав ка филу, сикур дю лайвстримат е халюм че гина гоме гетлюй, по лайвстримин е халюм. Н моменти че јон кон 7300 вета, а ние о фундос, се на харо интернети. Кшту че сат пуш пресојна че гоме шку лайви мир, е кто ме му, јан еде пират јер цел ти презентај шум шпет, по пресу ме хи ју, еде Momentin e parë që t'hini ju me po këtë lojë cilën jeni të e pritë shumë edhe për dani shumë atëherë kom ja të regu shumë të sene treja edhe kina me bo sene që si kina bo më erte Eran Malishi, Ini Pari, Leona Demi, Aga Monster edhe mo qoti sum ka ajtë, unol qoti garan diqka sën regull për e shumë Okej, okay, u dhe qoti Për shëndit edhe njerë për krejtve edhe bo një goti me po një lojë interesant sëd për menej një Një live interesant, ku këna më mënum një të regu shumë sene, sigur të ka me posë dhe sene që signi po ma herët, po edhe mënët me ndodhë që këna më taku me krakenin, ose oktavodin. Nëse i thojna krakene, këna pjone për oktavodin gjigant, i cili nuk del kur dojna na, po del kur dojna i vetë. A që është të ndrit? Mësë më lemë rrejt? Valaj burë, vishë gjujë një cika, është këtina se kur më miskish. Ndriti është ta i ullë më poshtë, zdia për mundi me po mirë, që ku ullë poshtë, kom kreqë, edhe që ku qukë. Kështu që, ta është regam një alojvi këtë në regullë, nëse është dëse në regullë, atër shumë shvejt këna me fillu edhe me e bo që të live stream, me u knojsh dhe i rinë fund. Unë e përkëqyë, perfekt është. Zama të kuqës së pëshon, Jo, jo, rrinë e ndrit, rrinë e ndrit, këta u këto Ska za Iku e ndriti Ate krejt like, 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 më spritani, kejt ju që apë i këshirë një si video dhe krejt me bo like Edhe ashtu kështu neve lojkat na jek YouTube-ja shumicën e kohës Shtu që duni me bo 2 fish për me unë gjej lojkat Sa e rekryna lojvin jekën shumica lojkov Shtu që duni me bo 2 fish për me mejt lojkat Okej, okay. në regull Në regull, tash, për mdo këtë ka orë ku ham ju prezentu prap me piratat cëllët vesh i deni edhe prej ma heret, për mjo prezentu edhe një herë Kështu që, vjena bo vesh 2000 veta, vësa jo ku ham janë i shkojna me full screen Edhe në momentin e por që jena full screen Jo prezentu e piratat Numër një është ndriti që vesh ka full Që seriosisht e ka një pirat shumë të mirë Edhe Edhe unë sa të këmë ndru karakterin, jo me karakter tjetër Kështu që nësë të dani me po, atër jo të regaj tash Qërën, jo këmë ndru, nuk është muaj trashi, po është Edhe unë e këmë bërë një farfaceri bjënd Masa nej, o djoll që o mërë burë, që Le që është shoferi maj dop të janies Pjanec është kjo, pjanec Po pjanec edhe të nga dzezat është Elisoni Që jasë dritë më ftyrën I trash, i gjon sa dush Ky ta fundos anijen bre Ky ku ku shkam për para anijes ja mer onën anijes Edhe për fund e kena halos që se kena vesh mirë e kena sigun Sig, halos kena blekur që a? Po kena bo porë o bur Jom të frit, jom të frit ala Okej Për bajomin e të frit, si tash Amazoni Qati ju qon, kejt me zemra që sa ku kejt zemra pëqon Sig, misjane kena për sot me të vesh ty mirë Seriosisht kena me vesh mirë, qështu si e ndriti që shu vesh Edhe unë, falj Falj Kjo të e frit Bajromin, tesat e Bajromit Me teshat Bajromit, amo Pret edhe flok kena me ti prej, më stanin Ja, pra zemrat ku që s'pëqojnë, gani Jo, si e mërë të i pas, i do po kejt qati e zemra po ka më shef Youtube-ja O ka më shef Youtube-ja shumicë në komente Kejt zemrat ku që, 100% zemrat ku që Okej Pesheni që për momentin jena të një ishull ka gja i zëmt me njyrat këshia Po shumë shpejt kena me shku të ishull tjerë edhe me bo misiona me i herë besej A mo kom ju të regu gjatë këti lojvi kom ju të regu edhe dësene që signi po ma herët Shtu që dëni me këshyr edhe me shi Galit Falni Pajnë shpajnë desh të kjellu ma kryesore këtu Në regull të ordi janë të kryesore janë Hajde Hajde A veshe si ta Gojena a jo Okej, mojnë në menë që të venë, mojnë në menë që të venë, e ti përsa Vish një sen, ja odham kështu hint Një hint vogël që me dit jo për qa fjolla, cëllën këni me marrë vesh gjatë lojvit Po, ka vakt një enë, ka vakt, ka dhe venë atyrë A për një se mojnë një A shkujmë të veshëm që ta njerë A shkujmë Të shkujmë, ajde shkujmë të një ishull tjetër, se shëm i zëmë që kërë, masa ne e veshëm Hajde të ashtë të tjelësin Ko ku sa zemra ndret u helmu qoti me zemra bre Që ta shpisho, që ta shpisho Kur që si e të po ti që atë më shef Youtube-ja Floka, zemra non stop Më di burë pëse po mi më shef Zemra i ban kështë, i ban kështë hajde I ban hajde vetë automatike ko Se menon që e spam
Okej, veç të kthejna shpejt qëto vela edhe djeni që shumë kina me bësën interesant. Veç rëni me këqyrush. Për shpresaj që s'ka me pos problem në live streami. Edhe rata unë një mirë. Në regullë. Okej, kush e të e kontrolu, mëse le një lisonin se në rrugë. E drejt, shko këqyre hortën shpejt në ishull të mirë që a në gjeti gjena të shkojmë. Në jaut pos që mja blik ti në teshat. A, desa e, desa e më ka prez. Që në një vjetë. Po bre, t'kina lonë shumë. Nise kanë që të. Ta shpëdu mja u të regu edhe njerë karakterin temë se e kumë dryshu. Vish, e t'ka west, northwest, që ashtu? Qa u bo më resë po bënë? Northwest. Qërne, që kjo karakter jam i ri, se aj tjetër së m'ka pëllqy shumë, edhe jam të lu me tjetër akant. Pesheni up jënd, edhe up pak ma në formë se aj tjetëri. Du t'mja ble edhe këtina një veshje pak ma serioze. Kismet kur shkojnë atë qa ishë, dhe këna me bli. Regull, qati, faimdej kejtve për zemra, seriosisht kini qush shumë zemra, edhe jeni përgadit dëmë edhe, jeni përgadit edhe jo për lojvin, ta mën qysh duhet. A në kanë bo follow në Instagram në njëtë, se na qatë të përdojmë kërë im live. Qatë u ka zëmë, dëni me bo follow në Instagram edhe e keni mundësin me kom pritësha, të bëj reload, e keni mundësin të onë mu boj 40.000, se i kanë 39.900 të personali, kështu që nëse vishë dëni me kon, i 40.000 më një lirisht, se është te për offer. Oke, jena rrëth 3.500 me i herë kini hi, edhe jena të shku në drejtim një ishullu tjetër. Ake këshyru hartë në ndrit? Po, po, mirë i kalëzo, tina, këtë ka më shku. E ndrit. Lepa dhe ty në misionin. E ndrit i... Ha, jem të ku që e. Vishë më zbina aposht. Reja. West, west, këthej west, ej! Që të një ishëll për shumë vrand, për gjësti që kënej shumë vrand. Deri sa të ndrojnë apozitën me dollë në event ku do këtë amëndeti i kaltër. Për shkojnë apë e këshyrum hortën pak. O, që shunika, ani, aposht. A dhe pëso vrand që tu? Se jena të Reapers hideout. Ka qanena, qanena kjo kalu. Në regull, e të cili ishëll për shkojmë? Te shky për bora? Po shky për bora që e kini. Po s'pom do këtë që kom u regullu ku asto. Këtë shpak shumal, shumal, shumal? Pallon ma kesko. Shumal vështë një jartë në njët? Na mrejtëm këtë. Po, ka ka njët. Miles, këtë shpak. Që anja ku që e ndrita, shkojmë anjes. Êshtë një anje... Që kanë me shku, shkojmë, që të... Këthaun të mojtë, këthaun të mojtë. Që, këthaun të mojtë, komplet mojtë. Vesh vazhdo, vesh vazhdo vest. Ja, kur s'ka shonë të mendoj. Vesh vazhdo vest. Jena në pritje me dojnë në zona matë mira, ndete matë vukur. Edhe, ka dalë dole. Qoti, apo më ka zënë, a jeni mjë të regu diçka ju, a jeni mjë të regu diçka interesant. 4.000 diçka shkaj. A më pëpresim në ashta 5.000 mjë të regu. Sa të bom 5.000 dhe ko mjë të regu diçka interesant. Vesh vest vazhdo në ty, më sunal as të shkyshën. Për të bënë 8.000, Granit i kam... S'po mba muzika, oto? A, mira, ojë që. S'u mba i ke njerë... O, ka njerë glëqirot e të muzika. O, se i ke na dy sene mja të regu, njerë vesh njonin. Ja, njerë vesh njonin. Nuk bënë gjithë shka, një falzu. Do të miru i do sene. Po, do të miru i do sene, që... Aska që ke muzika, relax, e... Ako të pëlqenë në dyja dhe mu fartë. Hajë të ndrojmë, tre dë një, pëmë për njerë me nëllë muziken, nëllë? Ta ndroj edhe një instrumentin. Nëllë, hajde tash. Nja, dë, tre. A, që këhet maj mirë. Qa ti krejt, po. Okej, okej, shumë shpejt kom një të regu. Hajde tash, njerë të ndrojmë një muzik. Ej, kujnë amara të shku këtu, vishë po shkan ma vrën të u bo. O, më stanin ti, që jetë e kalu qitë pjesë, si të kalëshë. E, ja se këna të pret, nalë, që në zërë qiftë të linë. 3, 2, një shkuet! O, kale. Ja, shta! Ale, o, drit, a fa me nashun kot, mira me nashun kot katastrofë, ku farë kohë e keqe. A ke po, mas zdo shiu! Qabja mas zdo shiu, kejt me qu një djelë, kejt në qatë me qu djelën. Oh my god, që farë kohë. E drit, e s'nallë, o dhe, ja ka njës mu prish anija, ja ka njës mu prish anija. Na ka i ujë. Që shka thona i mëshmi? Kejt me qu djellin qatë. Kur lutë është përshi, du shmu nga të ruë dhe me baltën. Wow, farë dhënje. Shumë është të thashë.
E ndriti të ullon fjallë, vesh të ejekum qëta ujë, se i ka hidë ujë. E nash se fjallë. Oh my god, që shko silë të anija, që të këllët keshës kena pos ma erët. Sko dërë se shumë interesant, të përshet. Po bre, dhe shka ko interesant. Kej, djelin, gjeni, djelin. Ma ne peshkun! Oh my god, jam pa du me hyp nalë të ndrit, po... Kur të mbrok vetima. Më që si muoti, ata në zojnë peshi, në ne. Nikon e brend driti se... Koku, krejt shoti është, krejt shoti se është u shfoqish, a në realitet krejt djela është, krejt kje djela është. Ku anaj mëtë mund që është bëni show krejt, për anaj ishtë ta mesoja. Pirata... Zeruar... Ku përnohë këto, vjetë mi mesoja. Pani, sot mënën. Ku pe gjuna e ndrit, është jashtë me orë me gjujtë ujen. Skodet, se smushu tja. To thua? Ua, kam me të një. Do me dhom për morëm që atë ujim për gjujna shtë edhe në reko. Lëzika lojë. Qërdili ka një. Ajde se djeli një. Qështë pa e caninja. Se më rëpëjnë uja alo të ri që a ke pun. Se pas ke të qu spironcë në burë. Që e një spironcë, najde. Po, ku sa djeli në qatë hejt merra. Njën është asë pesheni, po ke djela është. Okej, qëta është edhe vetim edhe ku e miru kombinu 2 atë, 3 atë. Gjap, gjap! Granit të ena të prit 5.000 watching, 5.100. 5.000 abo? Okej. Vesh për njëzën pak se qëfar kohë. Êshtë dikjuru feve herës jam të nabo. Qëfar kohë e që dëshme se kene i dena. A ke ujnë, a ke ujnë, a ke ujnë. Ndreda, pa që ke loj field of view, a hitë s'ka pos në dhe që ke. Po, po, ka bre, ka vëshin gameplay, ke i të pun dhe ki. A, po, në regull, gameplay. Në regull, për rritëm, talë të petë. Nëse gjuj mërë atë, ej, se mu shë të petë. Kërni me amë. Ta shëni më një. Kërna i gërë e puna. Po mavre. A përni me, pa disha që përna ngullin driti ka rejtë. E me ke poshtë, e shpikë ti. Shko në drejtim të skullit. Ose jo, nëj outpost, a kena outpost nga t'ja blena teshat. T'ja blena teshat, masa në ju të regaj. Ka t'ja poshkujnë, nuk është outpost që kështë që ke bove i pointin. Po këthe, po bo, outpost të shafë. A, po, veqë e ku më largu këta, outpost të. Drejt, fakt më ndjot, më ndjot. No! Opa, e shafë, shafë. Northwest, këto. Duke që këto, duke që këto. Nuk është taj, më larga. Këta më ndjot. Shumë më ndjot. Këtë në shkoms. O, qërne, djelin, qërne. Eee, a, ju tham që vjen djeli mas shiot. Seriosisht, tash përdo këtë mirë, tash mu qelë në sytë. A dhe këshë është tu, edhe pëtja e motë edhe këshë këtë njerë për para, që e këmë qitë, për para njerë, qërë, tu për funi. Tho, këne, në kanet. Pret, që ne, në një e ja këna në gjitë, vish pak se du të me shku ma për mas. Zdja përshemi që... Po, që e pak më të bajt, mirë. Tja, da që posht, anje se të kanë rok, në kanë rok. Okej. Ti marrë dhe kanona. Mora kanona, s'ke nashëm kanona atje. E kam rok. Kena donation pay ku streamit, fërnderi shumë kështë. Ja mërë, kështë, o, iko e lisën, i këti se jam të desh me gjuhë, që so ma ke blohu. Iko e lisën. Ti e të gjënë 4. O, ku e bërë se kejti këshin zonë. O, da që anje posht. Come on! E fundas! Gjum dikush! E ka fundoset!
Mira, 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 hene, hene, hene. Më suni, vi s'dash tani. Na ndosë na rrokni neve s'tash. U fundos, nuk banas me hype, kena myt. O, për orë tjetër anije, për gjundë një tjetër anije. Ose jo, aja, për gjundë, kjo... Boza që e kanë. Boza. Shik, largo anije. Largo, se vina na me mërmejt. Largi, largi. Vese a morim lutin së dhe shikër mërmejt. Po shkaj për e mësë qita. U qu anija vetë. U i dis anija, djem, u i dis kjo anija, për këthejet mërë. Jo, si disët. Stash për shkaj për broj, ku shka ka gjundë. Po që është kjo... Po mami, lo vetë, ama ma gjithë këtë anje të madhëm, jo fut një këtë. Po, vesh të jargu. O të marrem sa o parë në kujtë atë majmin. Po, shumë pozicion të keqë. Qa o bo që am të teleportaj. Qa më s'po hip? Shko bre, preshesh ato granet? Hipa, që jam të jabosurmi. Smunët, smunët në roka ta e. O, burat mirë, bam! Valla, e kemë funduat si tani, ha? Mi watching, guys. Sa? 6.000 e një qënë 6.000, bo një goti mi e tregu di shka se te keni po. O, bo tërë. Në regull, qëta e krytën? Po shumë tërë. Po bre, di shka se në regull. Qivjet këtë zeza. Ska pas loot anija e që këtë që e përgatë. E, po da me nadol krakenja që o bo di shka. Qysh vetë sa o bo dit, halo s'ke as pika e dit. Kur të ban qashtu ganit, aaaaaa, s'ka keni të bo. Po edhe një muzik po është pak si aksion. Granit, e s'te mërmejdi, e s'ta një, hec! Po ku e mërmejdi? Qa, me njerë që t'i përbrodhe ti. Po, pesha, pesha. Qa, a t'i shumë inspiron, se nej? Po, nesë... Oja, një më dhjetë të natës, bre. Ky, s'furet sa një, inspiron, se se ka që. Po, dhe... Oja, di, po t'a qoj, do përplasëm për para një shull, kjo problemi. Po, hek, po një velja, prit! Qta është kom një të regu, diqka që se keni po ma herët këtë loj, edhe është interesant. Iko, a mi iko! Po na gjumë kja, mërë pjo shkaj, pjo shkaj. Trashtan njen, ju ka hi njeri posht, dy vjen. Jo, mërë njeri këta na gjojtën prej shtoj kullës na gjojtën. Jo, njeri nuje pova. Sjetës për besaj. Pasha zotën po, njeri nuje pova. Valë e mire paske. Orme asi bombe, nishull ka pos njerës ti granit, me anije që jënë konë. Mire kina shta olas, e ku me ta e? E në shumë, e kam i kasë. Që pëgjuna pet, pëj gjuj e dhenë. Jo më ka e... Ajte qo e spionatën. A jam të e gju... O! Hajte, pak ma ndjodhë dhët, ma ndjodhë. Ajte një spionatën, hajte ne. E sta qo e spionatën. Uli nivellet. Nuk kam më furnizim. O, vesh, hajte ti kem pistuj do burë. O, na rokë. Asë s'ka të qimë. Lardoni, ajte se iko, mej, lardoni. Qo e spionatën? Qe? Qashtu, këtë o ndjatë, qashtu. Mirë. O, fuck, po stak për në rrota, ha? Shit. Ikum. U, shit, sa stak të ka gjunë, gjitha kam rrota. A ka o nëj banone, digosh? Zdat ma një banone? Then might. Elisan, unë e kontrolej, Elisan, ik. Ba ma një banone goti. Qa, mëra. Qesht, vish afro ma ishtë nga, që du në edhe me njithë. Ndreta, e ke qu Spironcen. Velat, të tani. Spironcen e kem q Edhe një, se deka goti. Që, mire. Bravo. Qërë burë, që sa mirë kë, jo si Elisoni. Aq, sa ojë. Sa jene që unë, vësh heci drejta në... Sens ke botin. Fuck you. 6500 pëthojnë. Djema, qëta është kom një tregu t'i shka, vesh për prej se mu zdrit pak. Se që di kur ma shvejt loj së bo not. Halo, a së bo pika dit? O, që të... O, fuck, po gjujnë, halo, sakt. Këta e nik? Tu ik. Që më me 3 jën të nga gjujt, me 4 apë nga gjujnë. Së nga kapim më jo, se nga shumë. Aha, kësër sa nalë të ka vjen njo. Tu, ej. E, a disa nga tërë që ki, zinë. Bajsh larg, what the fuck? Kërë e në botë kanë ta. O, në kapi! E kapi, ej! Për i me në roku, a, që a kjo punë në burë. Nuk kode. Endret. Që mërë e ku për vjen? Vesik, mërësik. Ka zëmë ndrit një... Po e këtë e majtë o vlonien, të ja peshe ishullit të gjujtë, të ndrejt. Këtë një vejlat më mirë. Supon. Qa kini bo mërë me vejlat, qysh vejlat nalte, qysh po të një me eci? Po dëzdim një ndrejt. Kam i këti vejlat, në gjatë asa që... Mira jam vejlat. Dritimin mire kam, po e këshit qut nalte. Ishullit për para. Fëja njën. Ajna të naja otë post, e ndret. Nga shpejt qyre hortën. Qa?
Hajde kontrollo Elison. Kontrollo Elison. West ki me shku, West ki me shku. Si në rrëth që ti ishulli edhe futja West. Po shkaj për marrë në e banon e pusht edhe bo një goti se i ka orë vokti mja të regu. Visë sa të zdritët pak, shumë shpejt. Fut barel, morëm banone, pas ka plët banone, hojnë e banone. Edhe një tjetër. E, qatë tesha me, qatë tesha. Qatë tesha dhët mja blej njerit se o banë më hurë. Okej, outpostin, mas që ti ishull e kejt mojt, apo shkojmë që atë? Po, po, në majt kina me shku mas që ti. Kalo që ti ishull që e kin të mojt, edhe në që drejtë më shkanë. West, shko. 6700 gran që. 6700, boni goti, që ta shkine me po. Thaun të mojt, komplet, komplet mojt, mas që ti ishull e. Ne di, di. Japni burra, japni, japni, japni. Okej, okay, unë olë kejt muzika, kështë që... Ha? Jam tu pjek diçka. Pjek ti pjek aty. A je shef ajo? Po gjet vend me pjek. Poshta, çka po vjen me të po. Ju mora për më apo përgatit? Hajt haje mas e ke pjek apo vjell? Të çash. Haje. Ora. Të shoh më apo vjell? Mas e ka pjek, po besoj nuk vjell. Apo më bën edhe munjo, se mbyn edhe pak. Po, pret, çka po ta më të bëj? Po ti e dhe në burë pjek është njëri. Banane me pjek? Veçaje më zemë. Banane të pjek, da keni një në herë. Kum një kikirika oh. Me i pjek, se bëhen ma mirë. A më banane, ja. Mere, mere, haje qësa. Që e te ho? Ke... O, oh, kë ka bëhe zis, grejt. E hongra. Prit, a kërë nëjë sen tjetër më në me pjek shtë? S'kemi ushqim eq. Vish banane kena, du të me blej edhe ushqim e ndret. Okej, okay, dul drita. Boni gati, shtash kom ju të regu se vesh u zdret krejt, qeli po do këtë ekstrem bukur. Edhe të shumë hartë të najna të shku mirë edhe njëherë. Që mës t'ja west, vish west, ishulli por west, që që kjo, që kjo, që pak më ndmojt, që ishulli pak më ndmojt. Edhe ajtë pja blejnë ateshat njëherë shpejt tina. Edhe banon e blejnë njëherë nëjsen, vilni nëjsen. Që ndjath kjo pak thejt. Jo, shumë të këtë ndjath. Shka që ajo mjekull që anena ndjath. Banon. Po bre, një far mjekull e diçka një far fogo. Edhe një muzikë janë njësi ma interesant. Të këshyro me këto dylbit. Që një janë një drejt e kena. Galeonat. Jena të shku për 7000, vish pja blejnë atë teshat edhe du mja u të regu që ato. Ta mën që atër zdritët vej. Kuen drejt? 7000. 7000, fa më derit krejt. Më spritani me bo like edhe Kismet, halo s'ka fillu aksion i kësoj video. Halo e kena kërk, që kena me shku në kërkim të krakenit. Halo kena me bo sulme me anje tjera. Halo, si ku më tregu kërgjë. Ko është anje kundërshtorëve? Galon, jo, skeletur e në ta. Galon, a shkojna pra dhe me skeletan luftojmë, se bashkë interesant. Ullin i spiranë, se më sa i thonë ju për plasa unë. Kena me shku të dritat, ganit. Në regull, adhe të dritat provojna. Të ndjath, të ndjath, e shesh për luft e komu buhë, sot. Vesh pak ma ndja, pak ma ndja, pak ma ndja. Kjo do një orë të këthejt, mos u lëni për të këthejt me ndja. Na ke kalzu 7 herë që do një orë, po ti këthej apet. Aha, po që unë jep të ta kalzu 7 herë, po ti pak të dhe po të... O, ti ka këthej, a me përdor, a me lë... Shu, shu, shu. A me lë shu. Hajde. Qëre që shnore, qëre, qëre, qëre. Qëre, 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 me milimetra, vesh që në. Kape, kape me arpun, kape me arpun. Hajde. Okej, hajde. Seni. Cili u konë me blit tesha, a që ke fem në atroshë në këtë? U, është farë të aty për anije me blit. Ja, për anije. A, po, okej. Okay. Edhe unë duna me blit dhe orëm, se jam me tjetër në kam. 7000 veta, veç më stu një lag, më zga veni me thonë lag. Qëta është në orët lojbi, më stja unim. Qëta është pripër. Ate këtu, vej! Okej, okay, ajde ti te blejna dhe tesha për këtë. Cikë. Që kërë roba qepë, si ma i mirë në qëte. Ja, gjithësysh du nga milë shumë mësteqet. Ja vesheni, kur ma të noja mësteqet asë në real life si këmë pos. Edhe ta shpja të shaj edhe karakterit. Pret na i por flok ma të mira. Koku, që që... Oh my god, si do për njës. O, qërë me një flok po shtit. Hajt, vesh unë ju aty. Unë kom mund mu vesh të tërka. Vesh pak, talk to Charles. Hajt e qa po mjap me blejt i shka. Jetë si kocari vëse bo. O, po me shumë me blejt gjithë shka. Amo... E, hey, mune me vu fustan këti... Uuu, po valoj... Ue, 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 ue... Fustan të rap dhe po, se ndryshet zvesh, jone. Po ti, qike ke kështu që me fustan veshe? Fustan të rap dhe, apo kupton? Oh my god, që akum bo, oh my god, që akum bo. O po, shtu taj të kësherë ma një karakterin që tash. Së po dhja me bleni kostum, 7000 euro. Ku janë ka në orm, ta janë qitu edhe orm të burnjeti men.
Jo, qëshu, po më isha me blik këto për kom. Djem, ju presi të, hajde këshirë në karakterin tem. Ne? U jo, jo, s'mu ka blej më reveshja, what the fuck, e ku mblej, s'mu ka blej. S'mu ka dollë, ku ke kërë? O, dësh me shku të nanije, dësh me shku mu vesh. A, hajde shku në nanije tash, ka dalni, ka dalni, ka dalni. E, a mblej të dëni sena jo, e, që sa jam të vri. A, lo s'ke blej t'ja? A, i blej vetë sena? Dëni sena mua? Po, hajde se na ta paguina, hajde mblej dhe ta i shku në atë anija i vesh shumë në ti. O, që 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 O, po valoj, po valoj, që është e mdull vesh, hajde kë qërëm një mu. Qërëm një mu. Endret. Më një më më thirë hall prej qëtash. Që e prej qëtë, hajde. Më në shmë më thirë hall, ja... Ja o gjë. Me musteqe, me fustan. Kujmëre. Që është bërë shpëm shenë i qa keni kështë. What the fuck, që keni bërë shumë? Qërë, qërë me një flakë, mustechet, veshjen, tjetër një lejle. E, veshja to, jo makë, të vjetër. Po, kër e blenë veshjen, që shto po me ishe me ndru, shto është me ndru. Po e bleve, po e bleve. Që shto hina, e prejka F, masa në ishko, jo, rë, e prejka, enter, masa në ishko vate fustona, të keme dhejta, që ashtu diqka. E shto ta, diko në rrën është. Dress. Po, dress. Më në shme blenë shumë seni, gjithë shka pas ka. A mos ka më pare shumë, që që edhe sytë, a ti lyë edhe sytë edhe full e ndryshova gjininu ne. Nalë shokanet ku je? Që e ndryt burri, veç pak. Si qa ka hoj. Dhe ati që vesh si kur grekt edhe romakt. Grek kam pos qef që shtu mi hi flot di për fundri kombe. Ate një të anija shpejt se përdu mjau të regu. Sa veta jena, ka zonë një sa veta jena të këshyrë. Kena donation prej besnikot si gjithë. Besnik loja vish 4 veti pranën, nuk bënë. Amo kena me lu edhe me ty bashkë kësmet. Në tardhme kena me lu bashkë, amo për në momenti nuk bënë ma shumë. Vish provo me hi online e nështë atë bjenë server me njëve. Djem të anija, shpejt. Hajde nese për jau kalzoj, sa një qamë në ty. 7500, apo thojnë? 7400. 7500 jena. Nëse rina, nëse krejt rreni, vesh një minuta, dë, sigur t'kena me shku nështa për 8000 dhe me thy rekordin. Nëse dene i rekordi e 7950 e diçka ose 65, më kujtohet sakt. Shtu që sot mundu me thy rekordin. Djem, shpejt të t'ja u kalzoj edhe ju, sa që se këni po. Qta është rris ti? Diçka që se këni po, ekskluzive. Një aran temin ko me thyrë. Hajde një djem pjo pres, mo? Mo në kemë thyrë? Na një, ty s't'kam një aran. Hajde Endrit, që ke bo? Edhe ti e vesh është të? Ujnë e një poshtë, aku. Edhe Endrit i e marakli me i flot, dite shumë. Hello! Pret, oh my god, që ka bo? Hello! Je po sigur t'Aladini që shveshën. Hajde këto, e të cëtë mrena t'ju kazaj. Kiko ka për femna! Po për femna, po... Unë du shohë anë gjyre në flok vedhëm, një kras. Okej, a jeni goti? Siga, e ordo dhe ti? Ja, që sa është përvijet. Prejt brejt e siku për nga vinë me këshyra e veshëm, se për to ardhëm që t'ishëll. Prejtni pa. Që është muna mishit teshat? E, t'ke... Mishit? Së përbër. Jo, me mishme që është të dryshe se si... What the fuck, edhe kjo bo nusa, ani kjo has nusa po doket, edhe kjo si jo në vesh. Hajde, hajde. Kjo e koskinin qik, shu që i shkon shumë. Po dhe kjo e koskinin qik, që ata po thamë po full nusa. Hajde një se pjau tregaj. Regull, qoti, vesh përdu me dit a e një goti, kret me më kazdu a e një goti. Ajde. Edhe taj përshkojnë anë luft, mas i tja o drevej. Surprize ma, ha? Luft, me fustan. Okej. Endrit, apo vjen edhe ti përsht? Vetëm pak. Se s'pëdi ku m'ke hup ti. Qëta është najs përdu, na? Po bre, qëta është jebo... Qo, has nuse jebo, më stanin. Shkojm qoti. Kom, sa t'hollo dhe. Hajde, hu. Endrit, hajde adhe ti posht, posht, Endrit. Qashtu si, qashtu. Posht të këtur? Okej, këtë pëmëni me posht që është veni për kofsh të pjake. Edhe jom ka du mja o të regu njënën për i dy kofshve që a i kena. Masa ne i gjatë videos, mërët për juve a ja o të regoj tjerat. Mërët për juve, gjatë videos. 10.000 që se dojnë të shqipni tjerat. Okej. Shërmani Aronin. Endrit, që shmi alon embin. Pasete, mere vlashgot. Qërne, qërmani Aronin, cilin... O, qërë, mune është me gjuë, Andrej? Apo do me të regu diçka interesant që mune me bo? Ama këtu, zgatma këtu. Prit, e morëm, e mora. Apo do në do t'i pak e lisan, se ki që? Prekma pak.
Okej. Kjo. Ti fjallën e emrin. Okej, Besniku ka bë prap donate me 5 euro edhe ka thonë, hajde shkojna për 8000, mos ja koni belon, ka thonë. Ama këtë, zgatma, hajde një me mu. Ishala, nuk jam i sigurt, për ishala nuk ka qysh po menaj. Okej. Po ti, granet. Qërne? Qështë të brejtë këtëj? E ku mështin katapult. What the fuck? Ishala, rrujt për mi, rrujt për mi. E gjuva. Qërë fluturan, o ka fluturan? Nuk e di, ishala di me këthyn, së qemi sigur. Dijsh, Diko për lërë. A Deko? E myta papagalli? Valoj nuk e dije që është feje. Jo gjallë, që ako më ki për mas? Kumër e për mas? Gjallë për mas, që? Jo ku ki, o qërë. Po valoj dull, nuk e një herë. Më falë e, kërkoj folje. Nuk e di që a më në me bo tjetër me do. Kjo avisht njona prej koshve që e kena. Kështu që tash ja të regoj garantë edhe tjetërën. Tjetër ashtë edhe ma fanë. A mos di që a më i bo. A që që, o dogi dogi. Nëjse kja sa dogi. Jo papagall. Ne rekordin. Shkojna për 8000. Nëse rreni, mos pritani, rreni pak, si të rreni pak, njerëz 3 hin non stop në lifetime edhe sigurt kena me thyr rekordin. Edhe me shit loja kish vlejt me thy. Pret çu çfar pomje. Atë kopëm në thumbnail 3, fantazi pomja, a? Je që premas ata vras. Çora me burtan at pomje të mirë që po ata vjen më mer papagallin. Ecni me shku me luftu djema. Shpejt. Edhe në rrugë po ika. Papagall me fustan. Edhe në rrugë po ika. Se pas ka problem. Pashkojm. Oj pa shpirt, valloj s'di, doft me gjun, ç'a më botash. Em tu ipnal kanet. Hajde fotogani këtu. Ku? U, po. Nisani ju libet tani ani, ne. Ajo kujtohet më herë 7900. Jena tu e barazur rekordin. Për momentin jena tu e barazur rekordin. Që to është vani i cili jo, ju tregu më herë. Sa ki rekordin kanet? 7965 nëse zgaboj. Po më ndoqet tu thyshta. Peshini që mund të më lën këtë. Jam shelëm. Rrëty vajmë. Zonin mos tani, se jam të thy rekordin. Zonin s'du me tani. Jo, bëj hajde këtë sa e gora po bëj. Nesër, çaj në Esperancën. A do çaj në Esperancën? Unë në. Po s'u mësha me punuën me to, kur e kam këto s'u mësha me punu hiç. The fuck? A ne dhe, shtën e ka fazë mër aty? Po ani çaj çaj. Okej, çfarë shpëçysh pesha u barazu rekordi? Çfarë jena barabart me rekord, kështu që rreni edhe 1 minutë 2 edhe pe thena krejt. Rreq ato vllaçko se do na më punu. Okej, po rrini edhe 1 orë se live stream është interesante. Ose rrini edhe 1 orë, çojë 90 minuta. Jo edhe 1 orë, po edhe 20 minuta rrini. U bo 8K. U bo 8K. Hajde për ajër. GG. Kapni screenshot krejt më maçu në Instagram të Ship Gaming. Krejt më çu. Edhe kam i bë minimum 20 për juve po stream share. Çka s'ma bën ta galet, më na pjesë aktive. Po, gjithësysh. A më mu më bloku. Okej, ja që tash po bëhet refresh. Këthene. Qukur të në rrë, tre. Mirë. Këthema perfekt, po si rrë, pra, vësh për ne. Pesimist. Qe, a u rrëke. Ta më në kesh të rreshu ploka për ty e rrëke, e knoqe. Qe, një duar të rëkitje për ty se kur nuk... Vësh me pas tash një aksent fort edhe 10.000 e këshin qënë. Që tash po shkojnë apër aksent fort, apë një këmë një anije, apë shkojmë të skulli. Hajde që donet të skulli shkojnë. Po shkojnë atë skulli, preteni, që tash fillan super aksioni. Donet prapë gënit. Okej, në regull, që tash e qëtë. Më sarani me që screenshot, a me shifrën matë modhe që pe kapni, gjuva ga bimisht. Pa dhe në atë shkutani. Këta unë të mojt ka skullin, të mojt, le më në kontrolaj pak. Okej. Bam të muzik shtë, bam muzik shtë. Me këtë që përqa. GG, krejt qoti me shkru GG. A, ka bë prap donation Besniku edhe ka thonë që vishë edhe 50 veta. A, thym Besniku, u thy rekordi Besniku. Ta është vishë me e forcu rekordin, s'ta ka medjo të shka. Marë, 7.000 e shkin prap. Ull një velat që e një të bë. Ull janë, e ullëm, në regull. Vishë ajo është habërës, vishë për atë gjanë. Okej. Krakeni del vetë, oktapodi del vetë. Na duhet njerë me e bë një sëlm, kur kena... Thesor me veti del krakeni. Këtu që edhe kena prap donation, kena prej sigut. Apo lun me neve sig, apo për donation? Me ju, marë jam të dy. E qysh bën e donation, bro? Fanderit shumë krejt dhe që a keni bën donation. Help, leave me shpet në botë, e. Qamale! E të Mr. Beast, si shte qatë e këshumë. Nja, nja, kena për mas. Për e me a? Po. Kua? A, më të është ka vjen kanal. Nëse kena a nje, direkt përshkojna. Gajti të dhja punën e lënë të mëni. Tëro për mas, ej, shko... Qa për ju të regojnë? Southwest. Okej.
West. South West. South West. Ka ka është e ndrejtë, special më lëm. South West, që të kom pasin edhe kështë South West. Masë t'i gujtë. O, ani, a ka zëm sa ka ndjothë moj, që me ty jam, a peshe. Po që drejt që anena, qërë. Ka guri. Po. Që anena, mas gujtë. Mas gujtë, tash del, se jena t'u këthy. Tash e she. Okej. Thau, Elisan, hajde ka zëm vetëm. Sa mirë me nejtë që të a. Vishë të nejtë kom e nejtë. What? Vishë të nejtë kom e nejtë. Thonja e vitit. Vishë të nejtë kom e nejtë. Tu e co, shush t'i e kena me posh me në zonë. Po, largë është, ko gjë. Ash, t'i e për largë. Ja, south west, jena. Ja, s'ka shansë ta me në zonë, vëlla. E ku e skulli, a jena në që drejtim për skull? Jo, mra. Skulli jo mra, po. Pre që t'u akon e thënë? Jo. Qëja, ato, që se bleshe një turbimat mirë. E kom dru, që ndrova karakterin, jom t'u lu me akon tjetër. Hajde be, njekum se ndzojmë. Shko këshyri, nga shpejt, velat, kejt, zdo se të mëjna perfekt. Velat janë në të kundur. E, që ti velat mirë. Janë në të kundur, jo tham, era në të kundur të mene, s'kja të mëllësis me bo. Po, du t'mi këtyn tjetër non që tash, që se dëni ma shpejt. Po, koha e mirë, që shpo janë, po është era e top. Po, dhe që t'keshe e kolde. Come on, këtheu, ka i të shku e lisen. Me zgurave, të kare që këtheu futë në i. A, për i me i ka të me në rok me gura. Pa ty i ka të ledha i. Ki qefti. Okej, qëta është mira. Këthej velat jetër nonë. Këthej një velat. Ja, të poa nija që ndrojë të ty. Ime, me shku një shirë poste. Come on. Andret, qëre hortë në i misiona diqka, shpejt. A po të me njeka një e në spëtan? Po spëtia nga ka ik larga, nga të e njeka, a që drejtim përpora. Pre të sha? Aj për njekum, aj se për njekum. Jo brejt për njekum. E nëzojmë, ka dalë dole, se pa unoj me ikun se len. O, hi uj shëm! O, tekum, u hi uj tiri ka dy. Po të me i dhamo, për naj. Ka u hi një kjo ujës. E ke uj në shpejt. O, du luj naj. O, fundas. Qa ndodhi mre? A ti pse? A ti si na te esh nishu? A se gjeni i disë korra? Si nga shku me ndesh! Qa kohë? Farë, njerë, që, glesht loja, po mështen në burgu mështini. E vëdala. Që më pas ka diqka të burgu? Uj, ka dal dole të i në një, në të kënoza. Hajde se e thirëm mërmejdin. Jo, se tash mërmejdi dele dhe nashon anje. Së më ditë se në heq, pa dhe ma mirë nështë ta i dolin për pora që asoja një, se së nëja një tjetën. Së ashtë është të kem pa një. Heni në rrujë, edhe takohëm në rrujë, dhe i sa delë në rrujë. Granit, kur ti marim qesët, të drita krejt anijet informuhen. Mo të unë e kire mërmetën. Granit, apo shti më kush për marim primën ma shumë. Në rrujë. Për njetën Raoul e shti më kur dush. Qa, hajde mërmeti. E kena pat e vlogë. O, këtu. Okej, që ku e kena anijen, jena dollë të një ishëll, edhe qëta shokoha me shku me fillu një aksion të mirë. Kojmë dja, majdëne. Let's go. Let's go. Renegati ma shumë anje se për i shku kuj e den ka dytë. Nigomni. Ka ne pasin e... Kur shkujmë të dritat, kur ti mojmë qesat të dritat, krejt anje që jenë luaj, krejt këndërstat informuën që i kena marrë. Qesat edhe vimin asë mundur. Uvish, ati që më ka ndollë. Ati që fare keshë më ka ndollë. Më ka dek papagolli. A që s'ka dertë. Te shumë ma bua të rispo. Ja, që, unë e kam papagolli. E mura. Unë e mura. Okay. Bresha e posh pa pagolli më zhdëk e pas ka morë kërë. Mr. Shri ka jena. E gjitha sa aty. Më buë nota për me shku të dritat. Are, dhëzne. Qtyni. Jepni. Mr. Shri ka jena. O pa pagalla, mund është me nej dikon ma ljarë, se po do të me punu. Qësë po mba me punu, kërë jetë. Qtyni me aty, granit. E, ja gjitha një vend, që më po me isha me lëshuna një. Mira. Gjema, po vini me shtyja jo. Stash? Problem ka me nga... A dole që më të këshirë mapen. A këthe jo mro pa dikur në ndrit qëna. Se me i ro ka era, bur problem që është. Une po thëmë me prit dejt buhet nata, edhe me shkum të dritat. Jo me që tash era mirë që ndodhje. U këthe era në tjetër nona, s'dija që ndodhje. Jo, s'ka ka mirë. Qa përdo me buhë kani? Me shku një sëllë, me avy një sëllë dikur në diqka. Ate pra të skulli shko. Hajde dhe skulli, po që sa erë për njësëm të e skull. Shë këta, u vishë për masë ki, qërë. Të, sa se isë këta, ej. Shofer, allo, këm këtë vullonin pak bashkë.
Shofer, që... përna një zidhja. Që ku përren papagalli ej. Ku po prap zidhja jo për ropë. O, zdisha kar nota kur fanol për bota. Që më reskullim ropa? Për që të u këthyjë. Thej, thej, edhe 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 nabje e Ramirtaj, qëre kjo qëfar veshje. Plus, plus, që se shkujmë anej ka skulli që anej e në dritat besoj. Se më t'i po anej a kërka dritat. Zdi qa me thonë për drita. Atje ku dritat prekin ujin. Atje ku qëllit takon detin dhe buzqeshja s'ka të ndalur. Oh my god, që e më t'u thonë. Qëqë, po do me pjo të rumër e. Hadi e pjo. E pjo një gotë ujë. Mos këtë e ndrit, mos këtë! E ndrit! Du mu mirë! Mos në le! Qëre, që si? Qëre, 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 qëre këtë bukuri, qëre këtë papagall! Mere papagallin, mere papagallin, mere papagallin, mere papagallin, kome të qëtësu! Mere! Mere! Të mërë skejt! E meritan ti papagallin! O me të ma prinë zhjumë! Këtë qatë i mërë majmunin! Majmunin, sa të bëhet dita tjetër kom mundësi? Sa të grynë anja kësja? 10.000 watching mërë majmunin! Sa të bëhet, përmenaj, dita tjetër sa dhe kryrna një aksion, në mësa nej kop. O, alo, herë të, pritni, kova. Ama pa pagollin këtë se ajgore bon, a vishë sa mësë me bëve të vrosje po ta. Lësho këtë. Lësho. Mere. Mere, nga përdojnë. Isho las janë një përdojnë. Jo, vele që në të kundër, të nej gjeni mirë. Pse për marro kë pa pagollin? A, në gjo, në është për marro kë pa pagollin? Se për marro prinë zhjumë në zdë së ba. Velat, velat në të Po, po, në të mojtë, hajde se që tash kena me shku shpejt. Boni gati për aksionin. Që ju kena afru kur mangat si jena kon me aksion. Se jena të shku të skulli. Qëre, që shi bëj kanë syt. Kujna? Pa bago, aha, skulli ta bo. Mos ma thuaj, mos me shuaj, mua... Fukara, kam një papagall që zblijet me para. Papagall e ko emnin? Uuu, hajte, hajte t'ja lop, qysh mi alon papagolli t'jam, a t'ja lop e ndrit, pasha, syte, ndrit më i mi alon, qërne? Ja, ja, ndrit më s'ja le, leja! Jo, se tani se din cilja është ndrit. Le, cincilusha. Rini. Unë jak shalon beqe. Beqe, be, gje. Ja, lash emrin, beqe. Ja, dhe shkut, me majmunit cincilusha. Je, e pranaj emrin, e pranaj emrin beqe, pasha, syte, beqe dhe vane. Thërne, thërne, që jo, më se Therma bebe papagollin emër. Hashtag Beji në chat. Beji, Beji. Hajde ne këto, hajde ne këto te kjo boza kapitenit edhe therrën në emër. Qis ju vjen që shofa? Mrinë me. Ku me zirë? Hajde, Beji, Beji edhe të vjen. Mrinë mo, qa me po? Beji, Beji. Beji. Hajde, Beji. O palosh, ka qoj maj djallë. O palosh, sili ju rrëtë rrasë që ato. O skullin ku e ki. Po jo, mrinëm ku e ki. O, anë një se me gjithë, anë një se me gjithë. Oh shit, kuç, ketë kuç. Jo, jo, jo. Gjujo me kanon. Ja, unë pen drejt jani. O, gjujo me kanon nisur, gjujo me kanon nisur. Shka me ti ata atnal. Shka e. Hajde për harën atko. O, nga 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 ujn, ujn, ujn. Sik, në sta për të bërë të ndis. Gjujo edhe sikin. Gjujo edhe sikin, ej. Nuk kam drun, nuk kam drun. Po, Leonia. Nuk kam drun, apo na ti e sikin. Unë po vi, unë po vi, Andret. Hajde, hajde në mund të kush. Çao. Ai, u vi mare. Shom. E mu lëgu ka kështë të mërë. Puna, sikë. Ajë qa ofrenë, do nga kap krejta. E, veç, veç jam të e ndrejtë. A ne, ajë cët, aje punëtor asje. Jo, bol jam, po veç po njështë. Bol, qka jam këta, të rritë të i dukë shumë, s'po muj me mytë. Të i dukë shumë? Ok, kja që e ndrejtë. Jo, jo, një me si fantozë ma ndëllët të kanë. A, po shë? Krisja, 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 mytë, më si afalë momentin. O, shqet. Okej, okej. Prit, dhe ti mysim nga, shta ta një afroni, prit. Qërë kërë? Qa mërë kjo kështu një, një i te i dëkshëm një, normal? E, kalzoj. O, s'kom banon, nga ha banon e se deke. Beti, ku e beti? Një i kal të ka një këndritin. A, që ta është dekej, nuk e kal gatë. Po i, ku se s'kom, o, kam një këma ato që shpërten, digosh. O, po kala blak me shotgona. O, shit. Më s'mi posë të banonë, më t'i isha dhekëm. Imi se t'pam pas t'a që t'pam. Afro, ej! Afro që ne ka one! A nije! Ajde drejt me mu! Sam t'fallë! Ku jete? Tregat! Që, qërë, ku jam une? O, ku ku! Ajde një... West, west, drejt west! O m'kanor pëllot, e ndritni, ma pak, m'kanor 5 gjorë. Që, se, tash përbim t'aty! Tash përbim! Ajde një krejt west!
Këqyre se gjiga dikur se... E, ma kanë e, dhysh gjitha! O, njëri të kula ashtu na gjitë, prishin i këtë... O, nga se mbyll me gjitë banonë, nga një më pak. O, jo tu, pa bre. E, qita në për dekan me... me shpat. As me alti pi besas pjo ban. A që amë jo pokë? South East, është një ase që... O, shit, s'kam pluma. A ke po na jam më bakë se ndret? Që jo që të e lipjë për shkena. E, gjitha një pijë në tuk, gjitha një shishe. Hira, por që përgjej shishe. Kush më prishi mëtën? Edhe mu mëtën. Oh my god, që dhe ka të zëshëm. Hajtë se nërëdhën këta. Hajtë se tash bom bashkë. A mi a jep shpirtin? A me shi... Po, jep ja shpirtin. Ej, gujni pra vish... A nije, krejt tash e një u burin. E, apërim, e, apërim. A me nalë anina, që ka me bo? O, nishu, rasu, nishu, rasu, krejt, thej anijen, se por anije së problem. Mëse keni problem anijen, se ja u blejnë aty tjera. Ne që pak, sik. Qa. Ndret, pret se përshkojnë a bashkë. Pret, mëse me jarë si të qele dhejra aty. Jo, duna me hio nëse ta ne ista qele dhejnë aty. Ke qele, qele, për dhe te qele qëtash. Pa, dhe rasu. Mu, mus më qele mëre, unë i thash pret si njeri ti qua. Qelu! Erdo. Hajtë se ta qele, ta qele, hajtë. Qëllë anë qëtë në njët e këta. Hajtë, së di më i këtë në burë, hajtë. Dhe vetë në kemi si të A e kitesh, nisu këta shanije në burë, që? A pe gjujna vetën, a petën dritna, nishut. Jo, ajde, me asimin, anije nishut për poteshëm, qashtu? Ajde. A dhe sulmojmë katërtit. Ajde. Baje e lot. E, cë dhe pak, e cë dhe pak. Teshe, teshe, qashtu. Ajde, me speshar anjo, t'ja pus katapult, oh my god. O, e nashkoj anija për lesh. Mërë ma një papagollin, mës maleni vetë, se o ka tutët. Bëgjet, e cëtu, bëgjet. Bëgjet? Ajde. Qujeni! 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 Qeta se normal, a? Më roki në ajre! Po, bre, tjo tër kategorie e kundrështor, dhe burë. Po, am... U, cë flok e gjitha! Po, këndash me marrë unë e shotgun! Po, burë papagolli po mankot, mere dikush! Hajde! U, ali papagolli se deka unë! O, shit, deka dhunë! Aaaa, jëmë kom të me marrë një asë që... Kollët! Apo më pështani atja baj t'ja api shpirtin. Qa në të të shutë. Pështam e ndrit, bravo, ndrit jo kërna pështam. Më mbrojt ma shumë anije, ne. Visik. O, hajdo, mur del ma pja soj anije, gjuje s'pion. Le anije le t'prishët, sa për më nëndësia. Okej. E kolla. E kolla dhe vejten, halalëm tullë. Par leo jam në... Ka pas kuti me t'mi që po ma gjuna anijen. Mu vish më mfryt deko. A dhe për qem t'i ka, si. A kek sa mos ke gjithë ammo box dikun. Po bra ban po lipi ammo box. Jo, hala jo. Ammo jam të dek, veç me fryt dikur. A di shumë. What the fuck, çe? Edhe ti je boss skelet. Gjeta mango çtu. Gjeta pa dukshëm. Çtu pas ka sa. Gjeta ammo box. O granit. Fal. Tu barillat. O Andrit, li sot se na boss skelet pa dukshëm si këto. Pe di Andrit, pe di, po kanë krejt sa në tjera jo shem. Po kanë to pa burr. Hajde. Tu don. Ku je? Granit full. Ku? Ja, night. Majt? Ja, në mes t'ishtë, jam u këtu. Ku bre burr? A, që përshat? Tu, majt, ja. Se po është ato tjetërin. Okej, moru më shime. Dhe tjetra, dhe tjetra, këtu. Edhe kjo pat, edhe kjo. Vish ti hoqë t'ash, t'ja njësi mi hongër. Unë të rësujo, mej. Që, vish për bon a full. O, merë papagolli, bëgjet, qërja një amërë, bëgjet e go. Sholam një bënd e i sen. Ma sulmun papagollin, ma myti papagollin. E djem kështë në pas. Hajde një sen. Poja gjuj një bume, edhe poja baj urim. Me shpot po mëtkan me shpot. Unë i ma më një tima. Ku je ndre, qëllë në zonë? Hajde kërë nalt, hajde një kretë nalt. Te poza, mas te jam ndre. Vish me rushim. Papagolli gjenj të targa mra pa. Po të njeke, po fluturaj ke papagolli ish. Djalash ish, begjeti. A i mirëson, a? Po ti, kujna i vyn te avur. Ti vesh me ta thy anien. Pse më bull zoni, jam gjina. Besaj qatë jeni të e fuptu që për hajgore i thoi na Elisonit qështë, si narvazi i foljëm gjep. Po, së një. Se për marrin dhe seriosisht. Po da. Qështë për niti shka? Për niti kanë. Një muzik, po, një muzik të. Hajde, hajde! Ja ku e ndrit. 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 E pse këtym qëtë në apë, se janë gullëm vetjet. Ndim, me ma jeb. Unë i vëna flakë, me ne i kisha për nalë.
O, madrë, o, o, djem, o, o, qa kaq nervoz kjo. Endret. Bravo. Ku je Endret? Qa, qa, ti ku je, që shkja e mirë. Jasit, apo shkrujn? I, ka du njerë, po shkrujn du njerë, jo. Oh my god, oh my god. Hajde, bra, hajde, duhet. Ku ka më box, ka më box, ku ka, djem? Nel, ki e dhe që tu s'ka. Edhe që tu s'ka, ha? Endret. Ate, nel, nel, këpa. E mura, e mura, e mura këto që shpërthen, djem. Ka dhe një është tash, e lo. Edhe unë e kam një. Le, të kun. S'ki dhe me mora ato, se me bo me ta hi. Aj, me skeleton në mytë 4, veç tu. Ajbe. Qa? O, kapshtemni. Ska thashune, ska thashune. Tajtajte, qa më smaka. I predict the future, bro. Krakenin e keni offer se muzika. Jo, kjo muzika për që kena orë që t'ishull. Nga se deka, nga se deka, animani. Mira. Ku jeni o dha, siper? Po, mas nolti. Po, mas nolti. Edhe ka ammo dhe ka t'ta në djene. Okej, ku janë ammo? Më delë se skeletoni pa dukë që mu. Se t'u ka prish ekroni, shkon dron monitorin, shprejt! Shprejt! Ammo, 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 mura, ammo. Ku gjete mara ammo? Që shto, shto, pak para mas nolti, jo bash mas nolti. Bo, sa t'fort të? Headshot. O, shet i arshu ku. O, s'kam pluma, o, s'kam pluma, o, s'kam fucking pluma. O, jo, shto, bre tjetra, kam... O, janë, granit, o, granit s'kofa. O, qa me t'bone. O, hajdo, burë, qa, ku i ki, bre, burë, qa. O, me i, jam, me qka që elementarin. Se mërë... O, zare shpotën, o, burë, zare shpotën, to mbash. Hajde me shpotë, hajde ti grina. Me shpotë, to mbash, qashtu, hajde pash me shpotën, për shë. Që tjerë, që tjerë, hajde. Shprej, qashtu, me shpata, vesh me shpata. 8100 jena, mës harani me boss kënin shot krejt edhe shifron mat nojt me qu. Qashtu, bravo. Shpej, shpej. Ata ku aminës tu? Po bre. Qu pa pagull, dhe ardhë bëgjeti. Bëgjet, hajde këtë. Ta u lëshkën, hajde këtë. Anqove muzikin, tonë. Po bo, tash kom, vala tjetër, vala tjetër. Tash vin tjerë kundërshtor, mat fuqesh. Alo, im ko... Vala tjetër. Hajde, shto keni amë qëtë, shto keni. Kërkush të na i prish. A bu da na i kush fajnë e vole. Ka o për vete. Ah, po, që fa shpërthimi? Une e buna. Bravo, une e lëshova në tokë, atë canin tjek e kolë. A mytë na i ka në tokë. Unë të dëntuar me bomba, kujdes. Kush më re? Kena donation prej besnikot për të përshëndes një youtubera shqiptor. Fa mderit shumë. O, fuck dika. Fa mderit shumë. E ti besnik. Kime pos problem për borët, ku më ka vëzu. Ko me tuan ku gruja keq. Besnik nga ki morë qovë. Mo amoni mës nashtim bërt. Aman, aman. Oke, hajde të shumë. Bëgjet, e sune. Ja, që që kujtë tigre. Hej, hajde me shpata bashkë bërë 3-4 vetë një veni qojmë. Po po me shpota ka gazia, po s'po shako ndërshtar tjerë që a po... O njënor, këta gullë, gullë njënor, këta dukotit! Këta s'mullën me mytë me... Ku janë? Me shpota, që shtu të une, të une! Ku jetë e, të të me... O, bume! Bume, bume, runi, runi! Unë jëm shku... E ka dur, bume, nik, ik, ik! Ik se, o po vëllë gullë dhe ganor, këtë dukotit për janë. I myta, i myta të si... O, ku, ku, o, ku, ik, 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 ik. E pa dato bumë ndur 1 meter larg meje. Pa ja shpërtheva. Po mirë, dhe mirë që shpërtheva, po më ka shkat. Më flak. Okej, çto mund na më arrestu di kanë me to. E di. Si gjallë. So veta jena, ka pet jena që është të 8100. Shumë shpejt po mjau të regu tjatëri një aran. Që do një me mnimu mja alo një amër. E dit kanë alo, po... E, hajde, hajde me ndritin, dja nalë qëtë. Ndrit nalë tje. Bravo, qaj. O, nga mytë, e si. Qashtu, gjuje pak ma mirë se dhe neve nga dërbën. Ja, piruj, piruj këto pratë finalistin kur t'vjen. Mire ki, hajde merë një pluma. Kur t'vjen a i finalistin, kena me sho. Okej. Plumët në bashkë katën mat nalë tja nga? Jo, që unë jam shtë, ku jam mëne shtë? Unë në mërej. Qaj, e rëndë, Ndrit. Dhe më dofë me mërë pluma. E roka koshët nga ndurë. Bravo, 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 bravo. Daj, na, na shqipa. Kërë e bërë, s'kanë që amërë. Iro, kurrizi. E kryto më dhe që t'level në dogët, ha? Që t'vejpë. Jo, loko, loko. Që t'vejpë. Anija ko ka fundos, djem, për hajë koft. A, besë për anijës. S'ko lije. Gjithë të mundim që t'fundos. Jo, adi që ka, adi që është sistemi, qërë.
Edhe pse na e kanë fundosur Anien, njëri shkon te mermedi, hyp në Anien, vjet te naktu. E mori. Po Ania on kin dhe sa vi ai kanë ardhur Anien tjetër ata në lut. Ja, ja, ishte tani se zvin. E bruajm na kena kanonat të. Oh, gati deka. U myt ato hangër, a? Po më bëkam. Oh, jam. Po shëm tala blak çto pusht. O, vesh mlem me dikun, mlem me një ven. E, qëtu, o, qëtu janë krejt, e. Një plëm me arm edhe, jo, shumë let me dy trome me shpot po mytën. Me tri trome që është, ma shumë. Kjo pa ham banale, ka thonë ma. O, shpejt, shpejt, kur te kryna që të mision, o, që begjeti. Begjet, hajde me mu. Beqo. O, begjeti. A, ka shpanën shkrimi. Okej, mira. Po begjet, atash, apo mlen me luftu ajo, me qka me je ko bur, me dzë, mira. E, qe, posht, ja. Okej, okay, shkojna, luftoj me lo. Po, ka nërë, qëta të vorm. O, ka dol, kapiteni, ka dol kapiteni, djem. Kua? Kapiteni Glorius, anë, shkushe pa të emlin. Hajde, hajde krejt, hajde krejt të sënuim, krejt qëto. Okej, okay, apo, krejt me shpot, krejt me shpot. Bravo, bravo, bravo. Ma shujti flokën mu. Po, bre, na mëtët me qatë o floka. Jo, se më ka gjithë floka. Gjujni, gjujni, se tek, tek. Bravo. Ua mos ma gjuj me flok, Deko, Deko, që e skullin. Ja mora kryt. Na mëtët, o djem. E, dyl ka nalo. Dole, dyl, kapiteni Rika. O, kjo, eshen ki master ka dole, di kjo kresuri. E, me morë që dole shohen misiona ekstra, di qa puna. Sto eshen ki master, di qa. O, shit, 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 o, jom ka Deko, jom ka Deko, duna mi. O, hana i san, o granit. O, hajte një t'kota t'it me shpot, a i shojmë, o t'jem. Hajte një pra... Granit, granit, imam. O, që m'ka bon, që shumë i fort. Imam, granit, të shpot. Mireki, mireki, mireki. O, hajte një me shpot, o t'jem. O, me shpot, a i në vend dritë 4-5-10, a i gratë. O, shumë i fort, a i tipi. E myta, e myta, grejt, i myta, grejt. O, shtë marrë mu kam rapa shefi, hajte një moni, që m'lo. E ka gjithë ma dëptin që ata parkun. Okej, okej, okej. Hajde, qëpë një kam rapa ju. O, nga se teka, nga se o kam gjumë, nga se o kam gjumë. Hajde, hajde, qërë kërës, zëllë një shpotat, hajde li. Qa, qa, qa. Qa, Deko, Deko. Qa, qa, qa. Qa, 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 Deko. Kush më rrët, ti me ka një të luftu? Te unë është të mdjek i kuqi. A jenë alta posh, ku je? Nëllë. E, putë, putë dhe të falë. Po, po, mërë. Po, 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 e pas ka një, e pas ka një të kuqë, di shka ndryshe. Hajde. Qa, shpërë, qërë. Qo Chelsin? Ama, hajde, hajde me mu, hajde me mu e ndret. Ose jo, alo po verba. Ej, ka dojnë golden, ka dojnë golden të po. E që kjo kjo e sori. Merë një pluma njerë, merë një pluma. Sik. Që ku dojnë kjo, që ku dojnë, two faces, hajde një. Që erdhe, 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 vish pi marë plumat. Erdhëm. Ej, gjujnë një këto me kësi që ko. Ku sa kala blaka. Zërë një ashtë, zërë një ashtë, zërë një ashtë. Kam pluma. O, mu ka pik, kapiteni. O, e, me të qëto me bu, me i mytëm krejt. O, pështo. E, i mytëa krejt, vishë edhe vejtën e kova. Pa, flakën, që dikush ma voni. Kapiteni është kapiteni e dytë, jema. O, unë, e thot ve gjithë zemër, unë. O, ato je ka të flokën, ose po mjetë të flokën. Njeni muziken, e, njeni muziken. O, djem dhe i ka vej flokën. Vdi që am vrau. Ej, zërë një shpotët, zërë një shpotët. Hajë që am vrau, Nimoni se di qa. Nimoni, Nimoni, Nimoni. O, shumë, ma shkret të fërës. Mu, që shmet pështu. Mere, afrojnë nga të. Afrojnë nga shmet, vish. Erda, erda, ku jendrit, ku jendrit. Unë i ka përlesh. Shumë, moje. Sovan, Sovan. Sovan. Alo. Sovan. Ah, shit. Krejt gini deka? Jo, gjall jam. Amos jam, s'ka më shem. O, fuck! Deka. Rini nishull se do të mu këthuj apet na. Ose pështam diko shë muni? Së muni, gana. Po, këtu është ke? Po, për se akam ru. Këtë këtë avdek, veç siku ka në gjallë. Okej, sik, rëgjallë, pra, rëgjallë, rëte ishull dhe se në avyn me dit ku je. Që me orë prap. Endret, ishte knatësit të ashesim shpirtit. O, kukku! Ik, shko shko pusht ishullit, ku s'ko njerë, shko pusht, mësë rejato. Edhe merë u shem, dikon, në përparejla. Oh my god, që far aksioni, 8100 jena... 8200 me atë nashkur. GG, rekord e i prap. GG. Djam, qëta shko me krisë aksioni edhe maj ma, se është finalisti, taj kena me hitë e një ven i ri që qelet. Kure vrosëm të qelet një ven i ri, edhe është sigur të mënët me nadoll edhe krakeni. U qel dira, ajde. Hina. 8200 edhe. Kona ka prun. Okej. Na ka prun glesh, dhe i të shkujmë atje. Fa. Ajde se, re gjovë gjithë qyrstik, meru shime. Edhe shko poshtë, adje ku sa kërkosh. Duke, ti s'kulli, kjo problemi.
Po po, çka kosht aty në qiell? Hajde, hajde se e gjejna. Edhe e shohim na shtakton më sigurt. Sa, southeast, southeast, southeast. Po pozicion ndryshe, është pozicion. Olni, olni, olni. Southeast është. Po nivela çfarë? Do dasaj. Po, vesh, edhe më na më jet na i parrën mëshëm. Vesh ik dikash, më na i çosh. Shpejt Fironton. Jam tu. Vesh shefo. Vesh shefo. O, ja si një burtja, edhe atit s'ke kuptua, pe t'je ka e lun rolin që s'po kuptana, veç pak. Hale, nisa. Qashtu, bravo. Rasja bëm bjera hatu. Jo, be burt për s'ko logika dhe atit i kom full. Pse s'ka u bu, bre? Por am në, vjen live time i thot jam live, shfa logike ko kjo burt. Po na, kësu kur s'kem bu, dhe s'kena orë në që dit t'u bu e qashtu. Po dhe, as t'u lipsu ban komente. Po, da e kur s'kom lipsu pa në komente, as... O, Begji, ti ka arturet me mu. Ua, Begja? O, Begji, Begji. Më funksionon që ashtu algoritmi të tupës, t'fala, t'fala. 8300 po shkojna, atja u kauzaj Aronin tjetër, që ti kauzaj një, apo tani me poj Aronin tjetër? Jo, 10000 tjetër. O, veku. Ose po prejsem, qysh po dani, apo tani me kry aksionin. Të më nuja, man. Edhe s'kallin që time, kejt Al Kings i ka hongër usime. Edhe on këm hongër, o tankoni, on të hongër. Qati, apo dani me kry njerë aksionin, a me poj Aronin. Që dani e kry në aksionin, edhe ta jau gazoj Aronin. Edhe bojnë apore. Ja, janë 8000, nuk ka, jo, se të regoj. Nuk ka pike. Okej. Të shumë që apo dojnë qati. Shumë ligare atë, man. Nga, vesh rritu ik, mës nga pa me dik. Se taj prishët misionin, dhe dhe me dik kotër rrit. E ta shtu vesh e vazhdojnë a qëtë. Te i për ekstrem pak. Jena të shku të skullin, nësë sjeni të edit. A jeni afra? Po po, të e bën djoth qaj të po? Qure ku e skullin djoth, Elisen? E pash. E kure pove, me vënesa, po? Ta njësim feti. E ndret qaj të po, ku jemet? Ta vës një sekundë. Vës një sekundë. Okej. Jën dy skull, allo. Për atmosferën tonë, e ndret. O, gjeta ma në fundë. Qërma një karakterin, ej. Okej, pe kopera ma shumë, oka e kopera mirështash. Vesh rrë edhe pak si gjollë. Me të marrë bezhetin se përdu me provu t'i shka. O, gjuje bezhetin ka kamën e pak. O, bezhetin... Për një vesh në i shpresë. Me mujt me ta prun, ashtë ta kish pruna jo shim. Qati, vesh prit një edhe pak si shtarë për këtim. Falj. Falj se s'pët një. Erdëm, erdëm, që kosht, që kosht. Mere, mere bezhetin, bro, mere. Erdëm, që ku jena, ej! Apo na shë, sik! Sik, që pëtë abaj me dorë, vesh pak dalë të përbora. Ajde, erdhëm për forcim! Apo rrasëm apet një shumë. E, a lojnë a një shumë lartë, e ndret, a lojnë a një shumë lartë. Jo, të rrasëm një shumë dhe qezë të kërëncëm. Po, e dhin prapë me posanë e do të marë prapë. Jo, më stanin. Aksian, Jaronin, Aksian, Jaronin. Jeni si me dy menje, kështu që pekry në aksionin masim rejtëm, edhe si të bëhet dita tjetër e keni Jaronin tjetër. Që është edhe ma interesant se bejgjeti, ja ma... Man, shkruj një krejt koment qëfar emri këshit post shef mja Lona si Jaron tjetër. Zinzilush, e bret luta. Zinzilush. Pash emri mirë. Okej, pe Nina luftën, janë nëse në mëna gju. Ikë se tash ma mytin bejgjetin. Ose Sabri. Jo, jo. Kamera, pi u... Lenin a jam e të. Tu e kom shif, ne. Ashtë një shullin djodh, bre. Ej, nane djatë që më shqipë. Këtë e unë djatë, doj Lisan, këtë e unë djatë ti më rrëk nishtë. Këtë e maksimum, po të njërë. Po pse u në... Po pse u këtheve ti o burë, vish drejtë, rrasu nishtë. Nane djatë që më rrëkura, kushtë e këtu të rrëkura. Kajzion, low, ka prish. E të marrë ushime në ashtë ako. Granit, drejtë që ti poshtë, ato anien, mos më fundosë. Merni, merni ushime, kush. Jo, be, letë fundosët, qa me bo me to? O, jo, le, mos të fundosët. Ani, unë e s'po rri bron anien, po daljo, ma si puna lojme, po daljë për lëftaj. Ani, Al Kings, ti ndrejtë që abija atë anies. O, pëse me anesh, dhe përshin prapë. Jo. O, nuk dhe përishin, se unë jem të i mytë këta fërë. Po, jesi, nga një minimu sigur. Pas te. Oh shit, janë njësën me gjurë. Që të spironësën, a i ke qitë? Jo. Që të spironësën? Erdhëm prapë, nga një t'ja me luftu. Qëse? Endret, aki, endret, me mërë në një asë që e kolë, ku ndrështorim. Për të se e kom një asi. Sta shumë bja dikosh, atëm... E kom një surprizë! Bo! A një asë sigur tës, vishë ndeshja bja atë kush. Gorë kapiteni mas nolti, ej, jëm të jëm bja mormenjen. Vesh ma bjen kapitenin shtu... Mas nolti jo. Bima si tu, se e kom një dhurat për ta. O nga si jem të rrug, mdo këtë e kom një on low.
Ka dalë, bëjmë ma, sa e kam një dorë. Roke, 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 sa është, sa është ka. Oh, oh, what the fuck, what the fuck. Ka shpërthyrë, krej. A që ta është në një, dhe një me të shkotarë. A që a një aktu afro. A një prop mirë. E, a pove granit ka gjujt 500 metrë. Shpërthej, a pove dhe mu më gjujt e dejka, najrë. Që shë akum i buaj. Dhe që në me vëmendje. Po pojnë Hashem një alo. Shparë muzike, ej. Amrin Hashem me shë shpesh. O, ngani, ngani, ngani. Sig, ishte knaci me dek me ty. Kur është kë kapiteni, spesha. Që në vesh janë. Kula janë tokë, një 2000... Oho, një 5 kula janë kapur. Kur është kë kapiteni leshit, o vla. Kaman, hena, mena, mena. Kua kapiteni? Erdo, erdo, nalto, mas nolti, ka mas nolti, krejt. Tu jam unë. E ndret me rasa që shpërthena, din ato që janë ndorë që... Së më kujtojt emri. Erda, në anijem qiti, shuqo. E Djeka! E, anija, ko ka me uj mare? Se kështu? Qëta është ko mu prish, kajt anija? Regoti pak që danë t'ik anija. A pa dhe qka buni? Bejki uja. E ku shpërthu me barella, hajte të qëtu me arë, mej! Se pa e dis nuk... Nuk janë t'i vu flakën. Qashtu, gjua flakën, qashtu! Erda, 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 erda. We need proporcime, djem. Bravo, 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 është. Ajë, se mdo të do ka jep shpirë. Te qota një pjerë. Me shpot, me shpot, me hini floka. Po mdo këtë... A petë shpërthej që ashtë? Po te... O, shqip, jam të dek, jam të dek, se jam kollë. Ty pëse mre të ka anija. Po, në ashtë asja këna shu shironësën. O, anë mërë anë. Anija hetë ka. Në shë e shpironësën. Ja, kam ullë shpironësën. Po, ajde, ajde. O, mira, edhe një herë, deko. Erdha, Andret, erdha. Rritu i ka jarë, se ka jarë po shpërthej ka jarë. I shumë i fëqesha. Po, po, po. Qëke, qëke, qëke. Gati jena me mytë, gati jena me mytë. Kur t'ja njësë me hongër, djeni që është lojë shpi. O, po. Kur t'ja njësë edhe qëta me na... Jena netu hongër, ma shumë sa i se. Po, da. U mytë atë hongër, ola. Ti hasë hongër, bu, se ti... Ti mësë me hongër një ditë. Po, leshë është të gjujtë. Ti lifë shashit aske rjetat e vajzhen. Po, bra, në jetë e manzitën. Ajte, kush di madhej? Ta, mu shafull në lën prap lovë. O, se kom idem se me e tania vetë o vlarë. Anal ti madhej. Po, ja kena nalë ato, ja kena vu spiratën, sa to hetë. Po, e qatë edhe, qatë jam të dashme. Po, le e që anje letë kolla. Po, le anje më rëbura stip të mysim që të qenë. Po, jam një që... Ku ashtë e ndret kapiteni se s'pesha? Qa që tu është tu në salon është? Po, pesha, në salon dole. E roka. Po, burë s'ko di më dek. Ajde, ajde, se vish du nga du të kodët i të bashkë. Bashkimi e po fëshim! Pa të ne dhe të shmana! E shukria që ka... Numër 21! Numër i tonës! Pesë! E, o ka bënd diçka shtë në mes. O ka muqë! Sali, sali, sali! Ajde, qashtu, me shpo, me shpo, me shpo! O, i ki, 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 kësa ka shpërta, i ki! Bravo! Që mund të pëtoj, që mund të pëtoj, besaj të pëtoj, besaj të pëtoj. O, dejka, dejka. Kuje, kuje, kuje me të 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 Qash, hajde ti e kemë shtatë të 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 skeletonat e veshë në furë, kjo të i linë, kjo të i pjerë më gore. Deka, nga pështamni të shkollë të jam që atë u jashtë, nga pështamni, nga pështamni, nga pështamni, që atë u jashtë jam. Nga të jam? Pështam, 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 sik, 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 dhe se në ty. Ja, s'kujta, man. Ja, pa shpirë. O, s'kam i qpi. Aaaa, fa njëta. O, t'jam. Do t'pak ma egrë më puna. Valla, pa. Ate t'zirëm qëtu jashtë në kanonat t'jatë. Endret, me sulmu me atë strategjin. Endret, me sulmu me atë strategjin kështu sulmin e fort. Atin që merë fuqi. Ape den, me shpot. Atin ato që këtë ishe largë. Që ashtën ashtë taj pojmë shumë ashtë demit. Ja, valla. Vallaj. Sa s'kimi bërë? A është anija gjolli sholla së më qëtë nërë. Ne, hajde së kuqë, shporë kështë i flokë. Hajde një të kotët i të bashkë, hajde më rellën kotët i të bashkë dhe bujmë sënë. Oke, hajde. Në jam të dhonë shpirë. Që shtu për anijës jam? Alke, kësa të këtu? Jam të këtë velet që më stëvizim anijës, në lodhë. Ishte marrë dë ujë ishte. Në t'janë gjestë dhe druna. Anijës jam, hajde një, ku ju presë.
E di sa anien. Që, u ka vjen jasht, u ka vjen jasht, unë u ka vjen. Të bejgjeti. Ej, ko njerës! Ko njerës, e! Njerës, e! Kundërshtora, we are fucked. Po, se këtu që kom dek, po mi qëtë dy njerës. Aha, a më zë me dhonë që janë tena, kanë dek të tërkon në shta? Ja, ja, besë që... Po ku ata të tërka janë, ej! A të tërka? Ma, më se gjuj granit, më se gjuj, anullu, që ashtë? Po, ata të tërka janë. Po, që ka shtu ja gjuj vetit që të farë flokën? Ja, kom shtu i flokën, në t'jem! Adhon e gjujta! Kur ma shumë jetë? Që ashtë përfimit? Të këtë përnë! Ka kapës, ku mu bërë! Ja kolla një asë, qëtash e kum koll fort, e kum koll fort qëtash. O, Deku! Deku! Ajde frajnë a kote, ajde frajnë! Ajde të bëjnë gjojnë në sënet! Me të një këta klintat! Se këna po të bërë tash! O, dulë apet, dulë apet! Apet, dulë apet! U, pika! Pika? Po, ve, hajko se me... A, po pen, po me nënë! Po pen! Si është? E gjune! Oh, shit! Burna, në nëziti, jetën, e ndre Po ka dojnë e që fort kjo. Lufta një me këto se përdu me pështu e ndritin. Ola, o burru në vëshon e më të qashtën. Ja së mujta, Andret, hajtë se të qatë në një. Shkoder, burru, hajtë. Pima një ashtë, unë me kanon ko me gjyqë. Andret, merë në një asë që shpërthejnë, asë bume, Andret. Merë në një e ko asë, para se me dojnë. Edhe për munohu që a një e një disë në tupri. Dull një kapitan tjetër, ose po dil Oha, follow në Instagram, Endre të smalë! Po, shit! Të shmizu! I go, përbëjt. Ajbona ka drotë mini me, vazhdu me këshirë. A ma kështë qitë votën për president, bank dia me konkurru në vitin 2013. Një kombo 40.000 followers, të pashkë këna me flejtë ka një orë ma pak. Kreministër dhe për president. O, s'po kam pluma, ku ko amë box djemë? E unë e qatër të mi! Vetëm kuka, s'kam kërë... Aj, ka lovë, reke... Në tjervena. Erda, gjaldë jo mej! S'kam pluma, veç... Gjaldë e pur siguri, bimani shtu shenë! U po te i prebur me shto du t'me mytë qëtash. Ej, bimani shkrena, jom me kanona jom une. Ku e hamra? Ej, ku e një me te gjuj me kanon, ku e? Ua sa lovë jam. Bimani shkë të tëne, bimani. Pa, gjujta. Të ka lëzë një Trut, leshe, e, kena gjë më mushë, se jam lehem shumë. Po, hajde mere. Shpar muzike, ej, tërere, tërere. Mere. Be ma nështu t'ja t'jeg i hunën pak, t'ja mushë i hunën. Po shkaj për martë pluma, qa t'ja nalë. Bo, te e prej shkjo, shumë kamet gjollë, shumë gatë. Dhe shpi martë dë pluma dhe këna mundëtimi luktu. Djeku birë shkine! Djeku ty ta djekësha nënen. Ta është t'i gjuhe dhe, o, veç peka ma, kë O, Diego mërë ma! Qune, qashtu! Ec një tjem, ec një, qështu koha më pak, e gjitha një atjetë. Qukutuk për mas! Qune! Hajde, futja diko shpot, diko zhuje. O ka pen. Qune të kotëti, qashtu! Me shpot, pesim ma. Selni! Qashtu! Selni birin shkinës! O, nëse da me shpërthy, mësa... Ikri! E kry, Ama Chelsea, Elisan Chelsea, që ato ndurë? Kjo? Qaja Chelsea. E mora bëgjetin e pak. Merë një skulla, që anë i nani e shpejt skulla që janë ajë. Janë 20 skulla, vla, janë shumë. E din, halimi rogën këmë të arritë. Rogën këmë të arritë. Oh my god, të merë. Adi që le vëganitë. Ku e hymja, merë një skulla që anë i nani e, merë një skulla që anë i nani e se janë me vlifë. Që më rana ishte janë, krejt skullat. Bëgjetin, mera bravo, mera bëgjetin. Bën jam e dzëv, jam vetë. Oja, janë njëzë të copë. A dhe posht, e, ku përshka lënenen, posht, në një ko. Meri skullat e ndreta dhe qaj në një, taj hina. Më të mërë qaj në këtu dherën posht? Po edhe atë jenë njerë për skullat më si arra. Oj, mërë se si arra e me të qelit i mojë më lodi kërësor. I kalt për përpore, së ta shja qeli, ku e hymja posht? Vëtani për befin, bashkimi, Po, hajde të në e të burë, hajde se ma interesantë që kjo me qëllë dhe në të të të. A tha vetë me gujtë vetë, hajde pushtë, shkulla pushtë. Ta shajde në. Po, që që të, hajde si të pushtë, që. Ju shkuta të në e. Qëllë dhe në, kalëzojë njëzve në live për shka luftumë që tash. Kalëzojë. Për që ditë këna luftumës të jortë mërzi. U, sa shtrejt! Sa shtrejt kështu e që to, kanit! Oh my god.
Emerald Mermaid mura, Emerald gjeta. O, këshyre qfar. Ania, nga se mundet me kon t'u prish Ania, këshyre ja kja ujen, shpejt. Jo, mira, sa shkova unë. E, kaj që t'allut, pse, kaj s'allut me që u poshtë Ania, shpejt. Edhe të rjek e me harpun, të rjek e me harpun. O, zot, këshyre marrë shkua. E, ruj, po që përthejnë që do, ruj une. E, në të ne që Anien që t'pune me të rjek me harpun. Okay. E, hajde, kështë të pelshaj nguri pelshaj. Qëtu i... Ganit, hajde me bojt lute, hajde me bojt lute. Te nguri jam të i që begjeti. Vesh të e marrë begjetin, se po idhnohet. Hajde begji. Te nguri? Po, që ato një nguri, te uji. Qështë jodak aksioni, ka zam një qështë jodak. Edhe po një goti, tash është vok ti mja u kazu jaronin tjetër. A më vesh sa te e qoj nakrit lutin. Hajde, hajde. Që është e ndriti, ka paketan këtë, ta që të mollin për deti përshkojna. Aja, dhe krejt, krejt, që vishë sa pare e keni, shtash sa keni mi pas, masi t'i shesim qëto. Këna mja bleni fustan 3, sigut. O, valoj me një për 2, striptizi këna mja ndresh. Jo, që asë jo, man, pëllë më. Këtë janë njëm pak ma onash, në më ishë vish pak ma onash, që me mujt me përdor harpunin. James Charles këna me t'bo. Qa pak dukat visa me njës pak. Pështu në pore, mushtu në do pore, 73. 73. A, po pej dukati që e gjeti. Sa si jën këtu, qa kanë me të ushtu nga një të burri. Okej, qëto për morëm. E, kena dha qelsin, ku e shtaj qelsin, se pa qatë qelsin, s'pune me qelë një qelsin. Ku e dha ato mune me shit, edhe ato mune me shit. Okej. Dha qelsin mune me shit. E, shënki master, që e morëm. E, shënki master, që e morëm. Nëjse, e shënki, e kena morë pej masterit. E, si, krejt, krejt na nije mi qu, krejt, sa ma shpejt. E këthe e va nije në përve mor me harpun. Ma në fund, ti shka bo me mirë. Një skull. Skulla nalt ko 3-4. Duhet mi shtite që kjo sig, storage sig. Crate, ha? Qa edhe nja 2 edhe shka edhe ti të harpuni puna. Ose ajt shka jonë, pej për edhe nja 2 të... O, jo pra vish, o vish një vjet të harpuni, o burë, vish një, s'ka nevoj 2 vjet të harpuni, o burë. Po i qumë, s'ka më për qumë. Qështë një mrejna? E, sa shme, mshele tash, osë nëzan ma shumë se tri, jo sip. Aha, prët, prët, qof edhe nalë më skatë me një, edhe qatë. Ajde, pum, pum. E gjitha një shells. O, po, eshen ki, po, me qaj në vim për me qenë njonin për qëty me qesë tau. Okej, pe dropi qatë e? Hajtë se unë e marrë. Unë e marrë, më stanë. Që, pe laqë. Ajde, me një lutin këtu, hajde. Mira, mira. Që, Elisan, ma po është të qesta të ki një San Gjelbër, është Emerald, mera qatë Emerald. Ash, ka qkoj me shqit lutin është pjesa tjetër e fështirë ganit, se mund më në dollë kakini. Kena me dollë detit hopën, kena me dollë detit hopën, edhe qatë të delë kakini. Dikon ku s'ko ishë nga të. Jo, jo, kena me shku me shqit të aji që të i shpirë. O, e ne, që kjo bo me pa ata. Për kraken. O, pasha zotë, ko me në dollë kakenin, zotë për të pëjpe, vesh një ka në ndritin. Ani, hajde, që që ja të rajtë në driti, s'ko me nëllë lojvin dhe në tretë notës, dhe i sa den. Hajde, 8200 spolivrit, jeni bloku që atë halal ju koftë, që po rreni krejtë, fa mderi shëmë, fa mderi për respektin, edhe për kejtë vëmendjin që e gënjavë kejtë të vjetë, që 4 vjetë të më këshyrë mu. Ka neta, ka laj follow në Instagram, burë, ti bëja dhune 40.000. I bëja mbre burë, veç me kalimin e kohës. Qa kështë të thonë? Faleminderit krejtve për që thash respektin, për kohën që a keni do me videot e mia edhe me live streama edhe që na keni këshyrë tanë kohë, kena bo që për shumë me ndritin, kena bo një kohë video ka një orë, gjitha ditë që shumë video këtë gota një orë edhe kiti keni këshyrë dhe në fund, për që faleminderit shumë. E tash, veç për bledhëm që ta lut edhe komendoll edhe send edhe majtë të send. Po që për thysë jem të ta quan e nalt, për metodin e kamikazi. Jo, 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 që ajo me esh në shqitit 8000 lira. Ndret, edhe një sen, t'ju ka zojna që kjo a vish një prej loja u të furta që jena kena me lu, shumë shrejt kena me lu edhe tjera. Nuk e di këta alo shka t'u i priti. Këta ju në t'u ka bu me jetë që zë nuk nga buen subscribe mu dhe t'u i ganit, po t'ka zoj drejt. Kjo gabim, gabim jetësorën. Se lujna që kanë mi po të na, kull këka s'kanë mi po, kull! Ose i shojnë mas 2 vjetëve në ikon tjadën. Hajde, hajde që të rjeki ma shpejt së sene. Se metëm. A ka se i në ala? Skulla sa du shko. Skulla nalt, a i keni që skullat e nalt? E ka morë një qesë dhe mishti ato në. Hajde deri në sëfër, dhe sa të gjejna krakenin që kjo në driti ka me mirë. Ej, kry, me arpun, meri pi meja, me arpun, qashtu. A ka është të nalt skulla? O vish drapesh aty o burë, s'kine ujemi që për drum, drapi meri ma shpejt. Oj, i kam në shketan ven. I kujtashëm. Se lo vetën, që shtu që ka shumë me lo vetën. Ti meri një herë krejt tani i ndresh. Nuk pa, i pas këtë marrë do me thonë këtë skullat nalë të po. Qa po, hajde, vish për një, vish për një mungon. Qashtu, beri.
Chelsea pe Marone, e mora Chelsea, n-aș închie edhe pe qaj ish pajt. Qaj të bu mërë, mu! Ka unë e gjuje, qash. Shka ndrëca, Loki sa në me mor. O, Loli, Loli, të sot lejte, unë kum flejt gat, Loli, më qu pak para lojvi, kum flejt gat, amo... Bini jo, së në... Ka ndër. Së ka din me gjujte. Për pak! Qër, qër, që dy e husi, qër. Qaone, qaone, për që ata jem ka shkoj, se përdu me punu me harpon. 8300 jëm të po me sytë mi, dikosh përta 8400, nuk e di jone, kap në screenshot më s'len. Vishë një ure 20 minuta jëm live, u valoj si me kon 3 ure, what the fuck. U valoj, më galon bërë dhe se të luftu. Ku me lon Chelsea në djem, ako na i ven adekuat për Chelsea me më shrif, a vish me shrif. U bërë lutë o sik! E ndret, ako... O që e shova një! E ndret, ako na i ven ekstra për Chelsea. Kena mori Chelsea. Ta barrella, a vyn as vyn. Tash kur t'nisëm kari për side out, t'ju kalzojnë. Ej, fal. Hajde, qive, këto janë vetëm një pjesë e vogël. Ani, hajde, qaj, qa përbret, qaj pusht. Qaj sas nga orë nëj kundrështorët. A ka met nëj sen tjetër e burë. Respekt, respekt. Këtë voglët i kam qunë altë. Hajde se, mas janë hisht ashtë gotë i 8400 që shpëthojnë, du mja u kalzoj aromin. U kry, u kry, lesht muni me ju në nje. Du mja u kalzoj aromin që tash. Vesh rëni goti. Vesh te qojnë ashtë alë lutë pushë, që më s'na mejtë. Jo, granit voglët qojnë altë, jo poshtë. A ne pejlo këtu të dhome e kapitinit. Të zyre po, këtu janë. Sa koha mien që ti ishu, dasë, që të kena luftu. Edhe Chelsea më përshkaj për marrë shpejt. Shome Chelsea në dhe ju në nije, këtheja nijen, ta shtë kalëzë e ka cilon me këti. Ta shpë janë gjesë Chelsea në nijes edhe... Se, këti e ki për të tyrë me hypë shkallot e nelt, a me buroj e më s'pën afrojt në nije. E qova Chelsea në tavolin, bashkë të bëllë mirë. Jo, bile, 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 hus një gjomë, që atë e pak të pëshoj se... Jalla, u lo, Sigi, ka luftu shëme, ka i disa nije me. Kina me tableni fustan 3. U kusa shtrajt, kanë me kushtu qëtu me eshna. Ata me gjyë rajdu, a. Okej, Andrit. Ajë mërë qëllëcin. Gëmë, vishë nisen, nisen, qërë, mas jetë ditë. Mledhën ishtu, mledhën i të bim me ku i pash. Krej të dhoma e kapitenit. Krej të... A, i banato, ne. Hajde ne këtë. Hajde, hajde, qëka dërë, të rrish edhe na po shohëm diqka. Gëm, e ndret, ti shkëm posht e këshyr hartën, na gjeni outpost, jo, atë venin me i shqit shtrajt, që kë kam a bërrafsh. Ti e lisa në vëzit në qatë ven. Unë e shkëja u kalzoj Aronin e ri, edhe vi ja u kalzoj se cilit për juve. Ti, Reynald, ati e këshyr për këndër shtorësit. Ok, mishë për të kalzoj një sen. Po, këna me shqitëm. A i gashëm u përbol... Me krakenin, a? Me krakenin, me përshkashenin, ose përse me anijen i skeletav. Me krej. Ani granit shive me qytë të tu 8400. Për pala! 8400. Pisket e ndrit se jam... Endret, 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 jam banes, nuk muj me piskit. Po pisket e për mu, unë përbëj kështë me dorë, vesh pak, qëta shumë bëj me dorë, ti thu për pora. Për të mëne. Që si arrit rogën shti e din halimit ku gjus ki bo. E dini ta, e dini ne kam jaran vjetër. Ngam, 3, 2, ne kur tham, ti thu i për pora, me të modhe. 3, 2, ne. Për pala! Ma gjoll, o njerë. Bola, për bola! Okej, për njës në mo së bënëm horë. Se këna i ekspiron të në përpora. Edhe njerë, e përseritim. Stash kom ja pazu Jaronin, prit një pak, visht e qojnë ashto. Hajde 10 këtë, atëm këtë rekord e shqiptari që së asë njoni mos të këtë shansë po me asë me ndërru 10 këtë. Hajde, djema, përshkojmë dhe të kaja, rëni qëtu, vishju, këtë që adoni me po me nejtë, nësi jo rëni 3 hi në stop këtë live stream. Ta në kohë një. Endrit tje ka qëllë mopin edhe të këshu ku kena me shku. Endrit tje ki qatë punë. Une përshkojmë ja kazu Jaronin e ria. Jeni goti qati, po du me po qatin që janë goti. Me më thomë, po, granit jena goti. Qatë sen jam të e prit. Si të shë qatë sen? E diri qatë erë po bi me flejtë une. Qa, po flejtë, po më hem flodi mirë. O, hapi një vejrat, se o vështë të lëvizin ven. O, merë ti me vejrë, hajtë. South, nisu south, shofer, south ki munis, drejt south, this day. Fal kusha. Signal shu heq velat, e knej po këshyru me mejt përpora. Qysh përpora, abu? Ku nisët përpora pa e shu velat? Ka me shku. Qa s'pe kop mër e era ma shëm? Se s'pe kop e era bëm një regëm s'il? Shumë që di, valaj. A majt pilqojnë adhe të tjera. Ej, nisu south ti. Okej, krejt po, në regula. Vish t'jap ma një sekund pore t'i di si shtu velat. Nisi velat? E ndriti pjafu një sot gjumë, qëtu dhejt më rrimë. Okej. Qa bo, bre s'pe kop e rasha? Qa, qa ti? Koko! Lak, qa ti. Qa ka ndodhe qatë shtu. Qfar t'ke që ja u kina bo me nasur mu ka qën. Aja, i ka i kalzon qfar drejtimi ka me shku kë. Po, i kalzon. Aja, një morvesh.
Unë s'jam pa presë mo, e kom një aranë që këna mi okazu. Kena morë vesh me bukët atynve. Shpejt o të bonat, shpejt. Okej, shkojna mi okazu i aronin tjetër. Vish pak se begjetit i jetë hotrin ashtë apës për manin. Okej, ajni gati. Qërma një aronin tjetër. Për t'jallojnë a emrin, qysh mi allon emrin? 8500, gang gang. 8500 veta, dë një kretë më okazu qysh mi allon emrin këti majmuni. Edhe 1500, shetë e shok, fajte. Dogi, dogi, dogi. A, dogi, dogi. A për merë? Ku je Endret, ku je Endret? Ta që të shuë mërë të flajtë. Endret, qohu, qohu se ta kom prun një shok. Hajde merë ndurë. Hajde. Tu, bima këtu. Mere. Bima këtu. Këtheu këtu, këtheu kanë, këtheu kanë. Po se, sheki. Këtheu kanë, sheki, jale emrin. Sheki. Begjetit jale, po qëto sheki s'dëna me ta pranu. O, që sa mirë përdo, për të bëj një thumbnail. O, qa po bëna, pëshjeni majmunin? O, jipi banane majmunit, ej! Në me, për t'japi një banane, ka një? Hajt? Të baknena t'japi! Jipi banane! O, që po doa, që ma majmunit? A po do në banane, prit, s'po bën, a ti qëte, qëte ti? Që... Më në ti m'jep! O, pak, një jep, që ja jep, jo. S'kam banane, e hanë që to, blashko? Jep, jep! Bëj, ka si majmun, majmunit! E hongra! Qysh që ka ta bën me kësë qysh? E qysh pe bën qatë sen? A vetë pe bën? Vetë pe bën. A, kjo të rejshu plok gujës, qëra veshin njerë? Se veshët bardhë! Qerem, pa dikush, por ta kam pëlqen, qerem jallon. Remzi, remzi, edhe remzi së keq. Qerem! Qerem pa plok. Jalla, qerem jallash. Qoti, nalë, qerem e vendusa. Shkojnë a jallojnë amrin qerem. Edhe shumë, a muna mi thirë dytë një me, edhe begjetin edhe këto. Begje! Qerim. O, amo që... O, ka dream o mirë. Kena donation, fa mderit shumë. Leja Hasbik ka thonë këtë o klan. Ja, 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 qerim e vendus. Amo mundet me ndus që s'kena me mujt mjallon, se është emër edhe araba ku e përdurin, e ata e kanë kerim. Ndrojnë, ndrojnë drejtimin, se për para ka kësi... E pranoj, e pranoj, zyrtarisht kjo e kohem në qerim, edhe begjet. Djeve, kem një problem! Fel. O, ja. Ko anijet, si që aty ku e në anis. Na do me prit, skucojmë shku. Nuk ka pra problem, hajde shkojmë e sulmojmë, hajde bojmë lu. Ju mërë se kena lut në anije, munën me na vjedh. Bash që kena lut, mës me pas lut në kishar marë me luftu. Ju mërës me pas lut, konvenar me luftu. Fender do njerë për donation. Rast matë mirë me bo donation se qëta është ko, nëse e keni qëllimin mi u po njerëz. Djem, na do me prit, dheqa jo anije t'heket. A ndret, a thash mirë, që shusha për bëma i mundi? 8600, hajde. Mosunis, këthe drejtimi, nese që anija për balës. E, na, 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 na. Bëna, bëna lafe, ndret. Bëna, bëna lafe, ndret. Do, futja kejnë majtë, silu që anina në majtë. Ndret, unë edhe majmuni, ketë jena të të një. Vesh bëna lafe, te. Po, ma vire. Okej, e mura, shirim. Shirim, kalzon ma naj për rallë. Shuj? Që shë apëdhët, që shë apëdhët, Galit? Po, që të ka zëjni prol, prola që shta, u konë një njëri, u konë edhe një tjetër, ta janë konë edhe pletirë, të që u kry prola. Ja, ja, që shë apëdhët, po thët, u konë të ke, po thët, u konë një banane e bardh, edhe një tjetër me pika sesa. Po? O, po si. Edhe një kapë më rej. Edhe po më thët mu, cëlla banane u bo si tjetra, a kjo me pika zeza u bo e bardh, a jo e bardh u bo me pika zeza. Haaa, kjo e bardh u bo me zeza. Bravo, keni fituar një qërim. E mor. Jo, me nuk të që të e bravo, nejse, mira. Tash pesheni, u bo not, që plej qërim, req ato qërim. Tash pesheni, bishku del ka keni, keni me po shumë mirë. Tash, situata është mirë, halo s'ka dollë kurqë, po mënet me dollë që në dollë ka keni. A që që shko me dollë, sa është vallon. A i në ndrejti e mirë, a shkoj me këshyru më hartë njerë. Jo, jo, më se këshyru, jena të usilë se është një anije të nga pritë qëtë. E qka me bona? Shko pak majta se... 8700 jena të shku, fanderi dje ma krej qabuk qëne. Fander, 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 respekt dash një edhe... Une jëm ka pres një shiqë atane, dugatët me bo pare se... Kena me tabletë ka zova fustonin ma të mirë tregë, ma të shtrajtin që gjemë. Ata e du dukatit, a? Dukatit. Dukat, dukatit e du edhe, në zonë kësha vesh fustan me ma bo dukatit. Okej, tash... Po him rana të edhe ma kapitenit për këshyri ako na i ven për majmunin, a mu im e shtin ka faz. E shtin a ka faz majmunin! Po po, qa po me nëti? Ma të gjëna. Sa e pa shpirë. Qërimin e shpirë. Kuna ja bëjsh e ti nananana. Reqa të tash. Qëna, qëna, qëna lutin, full lut.
O djemë se të kësha vërë si ku sa lukë. Sa unë majtë, oj! Po pak majtë asë... Po përdo, lona roke që ishëlli për para. E, lonën e majtë atë tje, është një anija të kallë, babo. Lonën e gjatë, po menëm. Lonën e majtë, ku që është është ka dukët, që unë jam ka shë. Lonën e majtë? Lokë, që i ka. Ooo, që janë lonën. Që është për balë, ej, për balë i këtë. Jo, vulkani ka kamerë për para, për... Vulkani është ta? Prit njerë se t'ja përshetë ku t'u nga prit. Kështë, prit ju gazoj, për me dojt krakeni që a mërë me bona, qëta është ju tregaj? O, që ta është nga delë se loot fullina, alo se këna shi. Nëse shkojnë anë djot, që t'u te për me dojt krakeni, nuk ka nëj strategi, nëj diqka ekstra që t'u shme bo, po nëse shkojnë një vend ku s'ko ishu, hesh nga ta mundësia me e modhe që delë, nëse s'ko kur që vish uj. E ndret që drejtim ka përshkojnë, s'ko nëj outpost. Kraken s'fall, po që... E di ku jena të shorë këtu thki, edhe kraken s'fall. Qa të jena? Thin majt, thin majt! Thin majt? A ka outpost majt? Jo. O, jo, nuk jena të shku të outpost, jo ganit. E, që që ka e mrena i ku marru? The Reaper's Hideout, amon nuk jena të shku njerë se është një anije të napri që aty. A, po, bedi mrop, amon halot të nej që aty. O, da, me në marrë. Po, da, o të napri neve se din që kena mbu loot. A, të sa me school am të agat. Po, da, që aty i shesim shtrajt shumë sanet. Këthen djo, këthen djo, këthen djo! Këthen djo se do me në rrug. Të mera. A, që ako që të? Një të dera. Vëka, vizloj ka diçka që të ej, të qkjo. Da, sasë. Kena donation prej e sati Iliozit, hajde mare krejt like, qka përreni. Mire ko e sati foundation për donation, hajde këtu me mu, hajde këtu jaron jem, qërim, s'lo vet, se ti përma i dis ne jem tu. Qërim, 8600 vet apo të këshyrin, hajde bëna diçka, që e që është. E ndret, bëna muzik, ti se o ka këcen, bëna muzik. E ndret, këthëm ropa, bëna muzik. Hajde se o ka këcen. Oooo. Bash përshkan me qëtë muzik. Hajde bërë, gjëna si qërime e qërime. Oh shit, që apo një majmuni ishti një gishtat në hunë o taj nguj. Good dog, bravo, qashtuj, bëna skena interesant. A shkoj për të... Ka pe papagallin, shri në kafaz, tani mere majmunin e une pe marrë papagallin për kafazit. Se besaj që bënë, se kur e marrë këto a je këtaj, a më që për provojna. Hajde rrën kafaz. Në regull, jam shëllim që derë. E dhe tash. E morëm begjetin, jo papagallin. Dhe rën emër, se i vej noti. Begjetin, po da, se për të anohet tani. Pek up kryt. E mora begjetin, a mos se besaj që është të mo. Majmuni po më tire majmon. Ja, që ujek. Si lorë që ti ishë, le? Ujek, nuk bëna ja. Okej, fuck it. Aj, që... Begjet, këthejna ma vunte ti, por rrje dhe pak me... Allo, ka rrën që ajo anije që atje nënën një akosh, ase pe din që kena me shkuna. Êshtë se skullin, nuk është lejtor, dhe më thonë edhe ajo rrën automatik që të u programu. A po shkojmë të qaj vulkana ja? Qërë vulkana, jo s'ka kamerë vulkana? Jo po, valoj, qërë vulkana? O sa zi. Shko pak majt asej, se na ras, ej. Mat mojt. Di, maksimum jem përshkua, maksimum. Kena prap donation. A pore, a dolari ka nodës që kjo po? 2 dolar ka nodës, ondi, fanderi shënë, ondi për donation. Ajde shkojmë studiam. Nisë të southeast. O, kakeni u ka për zhurëm. A shke zhurëm ati? Kakeni u të bu, pasha zote kakeni u të bu zhurëm, njeni. Ajde, qatë të nukar. Del krake në burri ka zo vetën. Ajde. Pasha zotë në dyre një va, të bu, që? Ku? Mësta majmun jam të bo zhurëm. Ti pak ma në majt? Ma të mojt? E angra me, pasha zotë. Pasha zotë ka keni një va, pasha aloj. A nja këthej mëro pas ishtë të mësil në ashtë adel. Jo, nuk është ajë, mjek, saj madhë është ajë. E di, e di në që është delë krakeni, e këmë përra. Kërë shumë ka dhalë një. Ku me dit. Do t'me i stil t'vella tjetër anon. Jo, kur e t'ka dalë t'il kakeni, pasha sotën. Po thua? Pasha alona, që t'ush mi ik tani. Që, e, edhe kum ni, ate gjuj majmunin nuj, me katapult e dele hana im dhe vërë. Hajde, qërem, burrin bje kesh për dëna me t'gju se për kraken ty t'gjuj. Qëre, shka thej qopën qatje, e gjuj ta majmunin. Ka më dalë. Kuku me ta pacerimin. Si ka marrë... Mës bëni shurë! Vete dhe një.
Te shoh mapa me thira. As mos gjoni me armas kur gjoni, veç anin. A te shtia pet që shtu zdi sa herë. Ha. Mos e gjoj, mos e gjoj, jo ganet, mos bëzhurëm. Se bes po der krakeni. Pivja morre, se shumë kalla blakin abo. Shumë bjusa. Devil's Roar që do ka përpora. Do më thonë që të kam unin një zhurë me frekshme ati shka. Ne që anijen sot co futu i posht. Ua, që po të qyri. Ja, s'ka juj, qëre pashësht, 100%. Pret me lëshun tok një mana, njek ma një një. Këta u east, ej, nisu east. Qerem, hajde këto. East, jo. Qerem, am ki ma shok mua e ndritin. Hajde, shka të cili pëdan. Qerem, oj, unë s'ka ndriti. Që më respo ma ros? Jo, as të ndriti, te lisoni pëshkan. Dhe në që ti në një. Po që rinë burja, veç që t'gjuva me katapulta, me kësë kanëna. Tu ka e nuk, ta ka njën tësh. Që më ku pëshkan? E, a ka ta me në vjetë thesorin majmuni. U shdo krejt. Po shtu t'nall të unë të timoni, pare me ja. Pare me. Qëre ku i ka dollë për pora. Ty t'pas ka mas jaroni, a vishes e jeni vlaznijë. Jeni vlaznijë. Panderit këti që avokshoni. A po shkojna bile për nënmi? Që dhe të mi së pëtojna? Hajde po shkojna për nënmi. Reni për. Se dali krakeni bo në 10.000. Me bo krakeni për pres. Pasha syt me bo me doj krakeni dit ma të. E qa jo anije nuk o normal. A qa ty o ka rena aso të librit ganit. Po e ndrit nuk je këta je programu me është ato me nejt. O jo lejtarion o ganit lejtarion. E lisan që a ka të dhe diqka. Po thët hajde ham që të. Që ato ku pëpë me dur. Ty që ka rrasi qka? E ndret, cilën pjes është qaja që bëtu të jeta shoprina? Gji... Ganet, po nisë, po rezikojnë! Ajde po shkojnë, ajde burra, ajni goti edhe jo qoti, ajni goti me shku me rezikua. Mënë me hup krejt, kejt mënë me hup, gjitha stajnë që e kena fitu. Ka dane. A mos të cilat të stavë, nisë west! West, më thë est! West, nisë se, të shqiplonër! Lani ri. West, nisë. Shkum, shkojnë apër në nëmi, shkojnë apër në nëmi, edhe së ti sa lojka jam bose, se kom përmajnë asë njëherë gotit. Shkum, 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 shkum. Më së Britanje. Mojnë, ajde kanit, mojnë sto... Kajnë? Ajde sëton? Jam naltë, për te lo majmunin qëtë. Rëqit të dhe ketë me nga kalzu që ndo. E mora qërimin e. Hajtë merë. Bua, bëj mirë, ko kamarë. Qa me bojnë drejton e? Keshka. Bëj ekstremin. Qa me bëndre? 8900, Gigi, 8900! Shkum nëmi! Kanë me qelë, a po, o që kjo thirë diçka pasha syt po. A mo me galadorin dërë. Kur të bënë qaj e zhurma! Kur të bënë qaj e zhurma, reflekton që tu edhe e thirë prap. Okej. Po, e di që me qëto e përdor për me thirë me galadonin. Pashka që janin e malë. A për muzika, një muziken! E, unallë. Mos bëni zhurë, mos gjuni me armë, se me qëtë me armë zvjanë. Kretë qedën. O kraken burri, hajde, hajde. Qa fure me na dollë, oh my god, isha knoqa. Amo... Na ke shku luti. Jo, brem vend, s'ma kish një për lut me dollë krakeni. Ty e ndret pat kish me i tatri vart me na up luti. Ja, s'ma kish një për luti, amo... Jena edhe ma pak se 50 e one për mu bo në nëmi. Po të mbo të refresh pak ma roll. A e njës west, të shofer o dhe kumë. Po, 9.000 gërni, gjigji. 9.000, më sarani me kopë screenshotin edhe me e që të Shift Gaming. Masa ne i kom ish për ndo... Ajbe 10.000 i bojmë, ne? E ndret përbora e kena një outpost, nëse vishdo nga më nëhojt, për së punohet. Se të bërë 10.000 delë kërë keni. Po, kur, ku ato shku që kjo, a banë me dit. Kulesh. West, what the fuck. Super. Ja mu je, ka në spesha njen. Pash një ishull për para. Qështë e pa të emrin e ndret Oke, vishte gjej shpejt. Pret një sekund. Kena donation prapë e ondit, a lunë Fortnite. Po, lunë adhe Fortnite, a më ju sërë. E ndrit, hajde të orta shpejt e ndrit. Kini me tja banone qërimin. Për ma qërimin, a ban? Qëra orta në ndrit? Nën medium, që qërim që do, kësë me të peqojnë adhe të misët. Pe kryna këtë punën e rekordit. Mos të folim o kush për rekordet. Okej, afro pak, e ndretë kështu se shes, si te lemri. Qëre anija, që kua. Okej, jetu shku cash, ma ndjoth, ma nalë dhët ndokët, apo? Ma ndjoth. Këta pak ma ndjoth. Qova ma të majtë. A pritan stikme ma pru qërimin?
Sasha vi. Okej, okay, se farta ka qen dashni ky me qerimin. Ma shumë pra. Në Northwest, ej, kthejani në Northwest. Okej. Okay. A me kon me dol Krakeni. Se Krakeni është i paparashikueshëm, veç kur del. Amo janë do me to dash ju shumë. Çfarë ka marrë qerimin? Çfarë qerimin? Qerim burri, 9000 vet apo të kshyrin. Je ka zot dialash, bravo. Je na shku për 9000 në shembele. Ka dal dole 10000. Dy herë ja kom një zonin. Ai shtenë, shtenë gishtin hun. Hajt një herë. Hajt atë. Mos dia mor, hajt. Ai shtenë gishtin hun. Hajt o burr tash ty. Ja po dot kalla blla kom kshyrin, ha. A po dash mja lon emrin Abdullah? Ishtu ma shumë. Po po ma ngushu me Abdullah. Në në mjetë dyshen po da digur, së di. A, qërem. Shtenë gishtin hun. A penini që të zhurëm? E një ta një zoj. Po, po. A njëve. Po, këthejam ato, këthejam ato. Në gjovë në unë. Hej, mere një krejt, mere një vishpak të doqerimi. Mere një krejt qatë senin, qatë mjetin, se s'pja di emrin. Tont mere një edhe bë një... Qitë një të guja, krejt, edhe pse s'bën kur gjë. Hajde be bile me galadonje. Ka sen s'puni. Jo, jo, veç qeteni, s'ko lidhe, moj e një qështë. Full loot jena, veç pivja mora me dojnë, se ka da blak. Se ma ne ka ri për side out, eshe. Qit, qit, qit. Nejte, hajde qërimi, ku shkaj? Se be po mik qërimi, hitë sa kam da në burk. Ta që mëllin, ju e kini bli, ma shumë për që, ma shumë shkan rrën të elisoni sa tëne. Po vlashko, hajde këtë. Shtën e gishtin hun. Po i baj pak muzika. Pak pom, ja. Se qa fikshu me mu në këti. Ej, Northwest ki mu shku. Okej. Okay. Shtash jena të shku me shqip kejt këtë pasuni që a këna bo. E qatë kraken... Fora... Qa ka kap nuk do me na dalni. Fora ju thof që shku në dalni. Njerë që e patë mundësine në dritis në la. Po e... A dit ka dojlë krakeni e nuk shku. A mos su dojlë për neve a i kraken, nuk kom për tjetër kanë. Për ata njën tjetër pa dojlë. Firë të vlajnë e vetë për ne. Qa ja ka navit. Kina me provu, gjatë lojvit kina me shku një ven ekstra. Ose për Megalodon, ose për Kraken. E Dipa ka shumë kuo një ven ma ekstra. Oh, kalle, kalle. Ndret, bë muzik, bë muzik se e kollu me mu. Musht kënit ti të shkyn. Kthe pak një ata një enej, se një ishull e kina vërgo. Vështë qyri auto shku mirë kë. Në Northwest. Dhe qyrëm hartën. Tu të qëllon a... Kretaj në afru, Ndret? Gati, gati. Drejt je, mirje të shku. Veç na ishull më surrër. Ka gja ka rrug, vëlla. E ta shpak Fortnite, ka Northwest i këtë. Kena prap donation për jondi, cilë është e mërët Fortnite. Granit që e ka me mërë, përndejt të njerë për donation. Granit që. Më nesh me këshyrë në i video që e kam Fortnite edhe është edhe e mërë në efekt. Okej. Ka dalë dole për shkojna. Ndret, hajde bëj muzika diçka, se së pështirë. O, që edhe ti pjo qele të goja. Bëj munit. Unë një vetë. Më thonë që ki ishull i para është aja. Jo, jo, ko vakta dhe pakta. E, hajde ti ndreshin vela të shkojnë pak ma shpejt për sa. Hajde bëj një mes, se shëmjën ato jikë. Për shpejtësi. O, i keni vuna në kundër për ne. Ta një ndjo, për ka ndryshu era. Okej. Okay. Qëta është kësmet e bojna edhe një aksion edhe taj... Një harruj papagallin, thët njoni, mjerë ka. Po e për të arën papagallin, majrë. Draftar! Që e bre, që për hotër ju ka me mërë papagallin. Se kë kë mashtë përmë, kë më njekë në stop be gjeti. Që sa shpejt për e ca një është ashtë? Qerimi e ca kam tërë. Ka është të be gjeti. Vjo për qerimi në rrë vetë me be gjeti. Ku po shpejt, po shkojnë a shtash. Qa ko qatë janë djoth, mu da këpor diqka? Shifa jam mirë edhe në rritë. Sa, shpejt pleci me. Qa t'ja nalt? Shko me sigi nalt, me majmun. Granit. Me kon mu bo. Që t'e pa bagolli nalt dhe t'la ditit pak. Vdua? Ajde, dajt, s'ka. Ajde, dhe t'ju afrom qa t'i ishë dhe edhe kena me nis me jarë aksionin e rollës. A më kena me bo dhe pore të mira. Ka? Gati 100 eurë. Aha, po po, besniku, gati 100 dolarë. Okej, okay, një muzik? Muzik? Fred. A për një muzikën? Ja, jem short. Dishka ja njistin jo pak më ndryshe. Pak, bësh pak, bësh pak. Një muzikë dhe varimi. Po, aksioni kom e fillu. Ne në maj! Hallo, para... Ne west, vish west, vish west, këtë i stash.
Halo para se me shit. Bo goti ganet. Po shtash kena me luftu me anien e madhe ne me ketë ku marru që ato është anien ato në aprit. Bo një goti, bo një goti. Mosh një kata puta. Jo, jo, sash, o largu, o largu. Kole me a? Bo goti ganet. Ala, i gajnë për ish... O, shife dit i zi. Shife, e, jena këto gurët ku doli edhe në kërë me një. Meni, meni, përdar harpunin, harpunin. A, i po, pat luta. What, stay west, stay west. West jem të këthy, një ti pozicion, një ti ven ka dalë. Përshka që, aji, për të funit. Po thua? Po, një ti ven, shep gurët për para. Një ti të ven, kanë qërë. Tore për Matrixi, fander shëm për donation. Ka bo për mes linku që janë description. Fander shëm për $3 donation, fander shëm. Përsa edhe ty e ka të pëlqen që kjo loj. Sa u knashu me shto. Seriozisht loj matë mirë, matë i s'kina lu. Okej, okay, qëtash, ose kome na dollë nëj diçka, ose diçka kesh kome shku. Kur se besoj që kome shku gjithë shkandë? A, pse hiku bre kjo, ishte njyra fix për më një shkandë? Pa ndirë të njëherë të rëpën Matrix, po besoj veç je matë, nuk po në vojë më po. Tenë edhe krokodili. Krokodili? A krokodili? Kena prap të nation prej ondit. Okej, ondit. Lu me vishpak, se pak marë majt, se pak marë majt, se pak marë majt. A që kjo e ndret ishulli? Jo, jo, s'osht kjo ishulli. Tek shaj tjetri, shaj tje për mas, shaj është. Ok, a mërru edhe të shkë ishull? Po, fërën majtë që nga bole kresht! Po, pritës janë gurë, to palësht. Ondi, kur i Fortnite e këshyri ato. Vesh për shkaj për këshyri hortën shpejt. Po, shkë ka ka endret ndëve. Reaper's Hideout më qëtë përpora për mdel me iherë. U knashen driti të këshyri përpora. Pak, qaj për maso, qaj tjerë ganit është, që masë që ti ishë, këthejnë djath ashtë, këthejnë djath! Këthejnë djath? Kalo që ati ishë dhe që përqyri në hodë. Ate për tjerë 500 pingi. Dush mu këthy ka gjanë djath? Pingo? Që ku pësha pingon? Mu më ka hyqë që tu pësha. Okej. 500 pingon e kam, o të metës kështu. Pe këthejnë ashtë të vela. Nën mi prap gërin. Nën mi veta, qëtash jena të shku me shit? Sene edhe masanej kësmet aksionin e rollës. Këthej ma ndjallë, vës, trejt, trejt, vës, shoma për të groj. O, ja ku am rinëm. Shoma të groj, o bursës. Shumë ka dalë përshkan, më nëmë këthy pak ma ndjallë, të dishkan, ashtë ta kopë ma shumira. Jo, jo, në sojo, së më nëshme bërë, së që qa me bërë. Po, kur këthej është të ndrejtim tërës, ka është mirë. O, po, kom t'bingo, burë. Ajë, që s'po lidhe. Ani më se që shtu e vishpak shku ishull së më nga sa. Hajde ga, pet, hajde për ga se kom ping mës. Ndikush bira bira anija, jo mëre së perfekt është. Anija në gjerë në kam formë. Shtash ku mu prish moti. Në një qenë. Qëtë ishull i drejtë që. Në mire një qenë. Kanë jënë këthuj njerëzit me në këshyrë të go shitjen. Super është e. Anija është në... Në top formë. I gotë bira bira ma. Mire. Djema, a e një gati me po të ushit dhe sori, të po porët modhe. Mashallah, mashallah. Vesh pak, si, shok që kësa to... Po me nështë që ka me po diska tjetër. Po thua, a i shola. Fart, kësha po të qef me nadoll krakeni, a. Ketë lutin, jam gjendje me aufolit, a krakeni dhvish le del. Për kraken, një epi kretë. Shit motin, tre. Dë. Dë driti parashikusi. Njam. Ajde, parashikusi i motit. Ajde, e shumë marrë sakta ju. Me këshyrë mirë se... E njani du të menej të anija, a? Me këshyrë apo vjena i kurse... Po, se kena shumë loot, të në kohën du të me... Okej, djem, jena afru, u presh koha, u po mjekull. Te ma ndjatë, te ma ndjatë! Jën driti e ka parashtu kanë që ka me dojtë diska... Alo, qatyrt, anija, bo një goti me së mund, djem! Shte topa, sik, për topa, për topa! Për topa, sik! Shumë për topa! Shtyam! Ku anija? A me shu Spironcën? Ja! Ha? Qa me over afram? Goti jom! O, që anija, valoj po! Vesha afram! O, po dollë na roke pak ma... Mira, që anija! Nisja gjuj, nisja gjuj! Roke anije! Smunet, smunet! Më shuj! Se? Më shuj! Më shuj, e të shku me shmërthuj, kam i kaz! Aj, qka për edhe na më në mesin mu, s'ko lidhje! O, s'ko, jo, jo, që kur të shmërthaj, vesh që shmërthimi! Pelshaj Spironcën, që pe këshyre me ndritin, së në kamikaz. Qërë është përtimi, djemë? Ngrej Spironcën, ngrej. Kena donation prej besnikut e rëmullaksej për 100, do këtë. E rëmullaksej 100. Qërë është përtimi, djemë? A një goti? Jo, s'jam goti, s'jam goti. Qëtash? Qërë në? Hajde, qërë në ndriti? 3, 2, 1! O,
O çaj ka bubu, forte ka shpërthim. Shkaj kja nije, shkaj, e fundasëm. A pa të skulla në e sen to? Do të pas kujdesë, mos të avin ato në... Petash vi, petash vi une, drashën e anijen, mos përfundosët. Jo, anija super është, s'ka e që sen. Po që i kena rovë, që i na rovë në plash. Po, po, i ka hiu i gana. Garnë nga shko, unë shko në bipur, stoni bipur, vite, që po vi. Po s'pë ju kujtuat me këshyrë më rëbun. Kjete se të jonë për marui. Oh, fuck. Okej. Te e gumujen edhe për shesën, qëtash me të mole. Okej. A e një goti me shit fart. E, ku shë të kontrolu? Kuj për në rrug. Kuj, mës në larga për ishull, se të ishull e kina më nëllë. Elisan? E di, jam të afru. Okej. Ate, e rrana një. Edhe qërimi kam i një parë. A kjas për të mi furë, kalet? O, a di sa fort të duhë, laj, kjetë e ke shkunan. Ka po marrë pun, ka po marrë pun. Jo, e taj pjesa, a shetë se kje. E, qo vaspirantën? A një në fundasëm, qaj afresur, ja. Sik, dësh me nëjtë botë e anijës së dhe njerë. The threat has been eliminated. A dhe një dy veta me mu? Dy veta me mu, ka dole, mësë shetë një kurqu, esni me mu dy veta. E mora vesh një skollë. O, skollë e kuj kurqu me marë. A dhe sik, etë. Edhe unë e marë dhe? Po, po, hajde. A fa fam dy veta me mu? Që e irë dhe, pre. Që e dull 101 euro shqipnojtit ose besnikut. Më ndollë besnik kësat kina me lu, mas lojvi tem, më ndollë që vi me lujt me ty. Se di ajto lujt Apex, halo. Të mojnë, o kam të mojnë, ka njës të tu. Ku? Paj, pjë thiri për pur, hajte një. Po, mas te e kema vur zdi ku mete. Qe, adeni momni. What the fuck? Adeka, ku je? Qe ku është? Quje? Vla shka, për ma blenë që të skoll, e shita një skoll. Qe për vindrit? Bra, shkaj, e mëtëm. O më shet kush zhuo për mua për pur. Hajde. Ma prapur. O, të përde sa ka njështu do të përshku një në një, shpet. 9300. A një një, a kështu njeri u kone në drita, njeri kështu person u kona? Bitor online. O, së që një të migu, o bur. Nga, pët njego ty, ndrit, të njegja, më stani. Djema, 9400 godi përshkojna. Hajde, më zdelni, qëtash o vokti me boni aksion 3. Okej. O, ma të shet një! Kam të shit. Ku me din ka? Një mëra? E qa me bo, hajde mo. Po ka zoplonin. Bani shka do. Osh, që ka një gani? U mëjt aty u ti. Po si e ka nga ka zoplonin, fal mo. Ik, o, ishë mu. Ka zë nga mërë plonin. Tu përti sa të vullt, mos shit. Shka e shit i krejt. E bo një mund. A, që se ka shit, hajte vazhdojna. Qa të që me po s'ken shot, o qa? Po jo, bur, du t'me qitë nga mujna, apo do mi marrë dy fesh farët, apo do vish një fesh mu pagu. Po, në që s'po kanë zonë... Po e kisi, qesin, që ka pas me lajep 8.000 euro, lajep i 2.000. Ajde, marrë se së bëndo, mi. Po se mu se nga vyn parët, u kanë vyn mu. Unë po du me dalë, po du mu bo pirat leqendar që me pas mi kanë zus, njerë. Ani, apo shesën të ashtane, jo? Apo shesën të ashtane? Se, pa pas farët, së një kanë zonë kur gjo, njerëzve. O, Andrit, apo shesën të ashtane, jo? A u prisha e sen? A, halo, bërën. E, Ndrit. Si qa shet, ta shri, ka bu mut. Ka bu mut. A, një për shetën. O, avatar. Qestin kryesur e ka shiti. O, ashen kejn, ta hap me qels. E kam qelsin e ta hap. Qele. Okej. A, dhe për shetën një, ka një, ta është bilet bëjnë anaj porë. Më smisëm kejtë. Ka pare, një skull, rituali, një liber. E si shtu tonë. A, me shit sana jo, ta është. E si shtu te votojnë flamurin o burtu. Ajde, tukur. Ku votojnë se s'po mlem, ishte e kujtë. Mrejna atë. S'po ma qëtë, a votojnë, amina. Ndokët. Votojnë. Ego, do t'vjedhonë. Ja. Shetash, ajde. Mere vlashko, që shetje. S'o bori i banëm. Sa me nere, sa nervozu bëndri, që t'son falje. Po që se ka zoj ke ideje në burun, s'kupta isha qa pëndullë. O lo të musat të mullë, që një të një guë, bur. Ti, njeri, Ajë të mire, pa ka përshet një tashtane, ka përshet një pojnë aporë, se këna me shku të një skull tjetër. Tash, du me shqit mo, të një mërzitët. Po qaj qaj, se ti edha 2.000, ka mujt 8.000 me t'jep. O, Andrit, a bën me t'qupore. Edhe me t'arrit levelin me t'jep i qpi. A bën me t'qupore, ti isha jo në 8.000. Po jo, gani. Me për level për di, ato kide. Edhe i qpi atë, unë po du mjë kalzu njerë që sa një interesan loj. E pa pas pare nuk mu është me bo, pa të rrit leveli s'munësht. Generous gift, që kjo një dhurat. Nuk është lullja vrishajt që është dhe bo. A shite dhe dhurat, a? Që kjo ka një dhurat që përbe ka me shite.
Qëllimi jam u bë pirat legendar, edhe më ju kallzu njerëzve një sen që se kam pak. Elisan edhe Sig, dy veta njës në anjen, shkani edhe pak më përpora, të nga bje ma shkurt, se shumë larkë për që atje. Mëni me afru ma nga të këti venit. O, e kam një qest, jom të pru këto. Qërë, 6.000 një qest që është i da, a i tjetëri 8.000 kam më më në. Qërë, anë e të shë? Sa e shita që të dhurot? Dë fish ju e parë, adhjem. Cënë, të sma jepi për dhurotë e më. Holy shit. Unë që jepa më dhurotë ati, unë dhurotën e shita, what the fuck, joj, qëta shkullat? Ej, shëti një skullat. Po, qërët 4 të tej. A e njësë të anjen edhe pak? Krejt shëti një. 9.350 për ma qëtë që jena, qëta shme erë këna me fillu aksionin e Rodos. Okej. Se sa të cina merë me lojka shumë. Së merëm korë, no? Aha, fajtë, no. Okej. Ej, mere që të cenin e vogël qëto, vish pak. Qa është kjo dekorativ kofër. Vesht. Të shohën më ashtë i të t'heq. Bro, secret keeper jam të... Po, krejt shqitini, se edhe kësi pare t'kaldrë t'a ju rap. Po, në atë të gjosht i kam pare t'kaldrë. Ani të pas auto në pagu, në fejt. Në atë të ta shumë, a. Kranë, ndret. Po, rukëm në dhe pare i kemë për ice cold death. Aje të kalluësa. Ta mërzit për qatë qesë, nuk me bani. O, është strajtë për burë, është. Po mërzit. Kushkove bajtë atë qesë. O, ti ke 5.000 mërzit është për 4.000. Po, adim, nuk për mërzit nga për 4.000. Për qëre, po më vynë XP për medalje level 50. Unë e jam level 32. Edhe me njerë mi kalëm 2-3 levele qaj qesë. Kushkove levele në dhe? Që e ki i këtu reputation. E pe këtopin e ki i reputation. Edhe kur da level 50, shkojmë të ajo tavena. Ku të hajër kërësura, kurin ata njerëzit aty. Vishë e me qiftelini, më shënë qiftelis, qele toka, adhë mune me i të pirata në qindar. A disa i të esantë. Në përshëndesin e nësari merin prejondit, ka thonë. E po mëjnë se, ku du mu kalzu njerëzve në live. Të reputation... Sa në interesante, nuk e ka për veti, se mu së përmani për loj, po... A, ndriti s'me në ankor për veti, vish për juve e ko. Për juve e kom, po du, mi kalzu sa në interesant loj. Qëllimi është. Vesh t'i shesëm qëtu, ama pëse vërse njësë ta njën, a ju thash me njësë ta njën me qumë angatë që t'i... E, ha, shërani të shiti e t'ani përdonën e ti. Qysh? Po shumë gata burë. Shumë jetë përdu, e, ca t'i... Qërë sa largë o burë për rruga? 3.100 për kërë. Jo, është tjeshtë imaginata, jo të. Qa është, vesh shqit një burë, a vesh shqit një mësullonalin se... E, është edhe në fund, du t'marrë me ullë flamurin, me votum për me ullë flamurin. E ullëm flamurin edhe këna më njështë të një skullag. Qërë, 3.000 kuku, va për shafon. 3.000 na japi, që t'ash këna bë për e mirë. A përse? 26.000. A përse kanin? Tash, granit, atë tash. Okidoki, okidoki. Easy money, baby. Hajde edhe një skullat të re. Easy, qa easy, një orë morën për me fitu, easy. Ku e kam, papagollin, ku e kam papagollin? Bagalli hiko u mërzit se mërë majmune. Shqe vis të anije. Më da ke niva t'i ka në anije kështë një për siguri. Ja bërë shpirët ati kini. Po dhe, shpirët ati kini skullit një me. Okej. Ej, e kësi. Ndo këtë i shetëm goti krejt, edhe njerë kina me shku, edhe i shetëm, edhe po nisëm për aksionin e Rodës. Shpejt. Edhe ma sa ne e lojnë as t'i video këtë live, besoj kanë me këshirë shumë edhe s'ti video. Amo, shumë që ti... As dy orë t'jam boqe e në live. Uuu, sa pare. Ades nga doli krakeni, pa. 4.000 apim do këtë për një, hep, për një skull. Ha. Një kofë. Kamo, kamo për gjamë. Eda, për shkërna mi a ble edhe fustonin këtina. A shetë kjo riperi sene? Në shtak o sene ekskluzive? Jas, shetë kur gjokë. Okej, kjo vish blejnë, ha? Po, a kam mëna e sene me shqit? A kini për krejt? Vish vesh kën t'aj apësha. Dhe më thonë, ej, një 50.000 i fitum qëto, aso pare këtë i bo? 32.000. Unë 79.000. Përrejtë, se në 35.000 unë, se s'kun posë shumë, që kjo e kanë diri. Ede, a s'ka më kur qëmë me shita? Po, edhe ku a ojdes, ajde për nisëm. Këm një kështu. Ajde, ajde shkojmë të votojmë me ullë flamurin, tani nisëm. E ullëm flamurin, pra ajde shkojmë votojmë. Pse me ullë flamurin, që të keqe ka flamurin? Përta, munëm qëtu me ullë? Ja. Se i hub 20.000 copa i hub, me bo me dek rrugës. Okej, ullëm flamurin regull, po kështu. Për mi pështu 20.000 copa. Me bojna planin e Rodës të ndrit, apo shkojmë të një skull, e me bojnë dhe një boz me morë, apo shkojnë atë në i sen që të polluja. Drita, pështë drita? P
Po që jash stash për burdiko, ati sa interesantet e drita se kena me i për fun i ujt. Remove vot, apo? Nanije. Po po, remove, vot, remove tu, tu... Qasht, futja, futja. Zbona sens, po më qatë për... Jo, edhe një vot për na vin. Po ne e bona. Po ma qatë për vot. U kry, u kry ndakat, u kry. A e sigur të mëra? Po po se u jeka ja se kell. Po, a super, mirë. Hajde po shkojna pe Kristum një... Qërna një e ajke... A mire, pas ke mullë, jam se që sështë. Se qelë. Tu ka e qelët goja. E, një me qelët se nga kiri shit. Po, po, hapa unë qestin edhe ja qokë. E ka qelë qestin, me asa ta një ka shit. Se pa qatë qelës nuk mund është me qelë një qest. E, s'ke na ushim në një e heq. Hajtë se blejnë ati kënë tjetër, hajtë. Kam mund krim, ato. Se jam lojë shpi, që avisht mushna. Me vjedh me ta. Hajde, era në regull, pe që e spironë. Shumë po më interesan me pa që ashtë përtim që e këmë bëhë. A muna me këti live internet? T'kazaj, po pëmunesh, t'kazaj janë masane. Po hajde këtë, së ka bën spironë, po ka e qume, mëre, what the fuck. A kjo ka e mon, vishar puni për mon, da njëna. A t'jem? A ka e mon, vishar puni, a njën? Pa ka shumë. Endret, hëp, pëse dhe e ka. Ullë, dhe spironë, sa. Jo mu së mbajke me e qus, di qa po qus pëmbaj... O e ka majmunin, what the fuck, u marru krejt. Kërkaj folje. Se kopim dhe t'mishin, e kopim. Qëta është me bëse akcijan, e kopim. Edhe pse dhe t'mi duni me dit, është në numër i malë. Qa bu mre? U rakum pak, pa e që ja je ku mujen. Ka me shku. Kam më me të kjo traumë kërë të boje në shpe bomë dhe qka dhe diqa al kings i ka. Fet gjumë, granit. Ha? Ashtë tritë, fet gjumë. Ko është majmunja? Dhe e avur letë vëshan njerin. O, budolla. O, s'ko qëllë, cëj. Me një kovë me uje dhe hajtë gjuja majmunit, mos qohet. Okej, tash. E ndret, hajtë të horta me mu të bojnë anë i plan, shpejt. Me li plani, me një kovë me uje, hajtë gjuja majmunit që është në gjumë me uje. Okej. Ja ku mështi i shpatën. A keni ndresh a një e nej? Faj, qa dhe? Mere kovë me uje, që e majmunë për gjume me uje. Ej, shumë i djetë mirë ka jemi, që është ashe bëj? Jo, ka dole, granit, që ma mungë? Ku përshkojna? A te këshërë, këshështë të? Që a thumë është ku të knej ka vulkanët, granit që knejna? Gjeth. A i një për vulkan qati, edhe pse ako gja largë. Në Suis, edhe vish drejtë e ma, në Suis. Ja, të, sanë e ti kena shqit edhe me rëziku s'ko lidhje. Vish të marrë dhe ujnë me. Mësënës shumë shpejt, mësënës se do të me marrë dhe ujnë pëj poshtë. A, ti jam i hypi, ajtë se hypi në ashtë atë qysh. Hypa, valoj hypa, halalën po. Asë me rallë. Ku e majmuni? Ja. E që O, që pëtutu, nuk të rej, që si sa nervaz. Qao mëre, e po që bënëm. Ej, në suknena, që dritat, east, south east, east isro. Qa të në pak më ndjoth jën dritat. Dhe dritat, që këtë dritat që dhe shë. Nuk e di e shfar kuptimi kanë që dhe dritat. Dhe dritat është pluti maj furë në ljoj, po si të marim, ju kalzon kretve që e kena marë. Edhe du t'me hi për funi ujt në është një anije e ma dhe e fundash. Të shof drita të vla. E këtina, e Poseidon këtina. Ta, dhe zotit tujrava, pa? Po, e anija e tina është. Okej, kina me shku mja mora një. A për një me shkëshe drita ta? Ta një shof, ta një. Që një skull e kena ndjoth, o këse i gjerë. Që shfarmoti është, mës përna del ka keni që anjena. O, ma kësha deshtë. Pre të shohortën se e din të vena ku mëret me dojtë. Jena gjo, jena të varfër, se nuk vjen kërkeni. Që tash është mundësi e mirë edhe pak sa te cëm, sa ti ka lëna o do ishuj. Bashka duke ke qitë waypointin e ndreta mundësi e mirë me na dojtë krakeni. Se nuk o ishuj heq për rrët. A, me na dojtë krakeni. Po pëse me na dojtë se s'kena kur gjo, kërë për O, me t'vijem, më kam qef që t'vijem, po s'kena kur që ashtë... Nesër i na live të onë, t'vijem pjurës nën me granitin, me shtash, qështu që shenë, a komplet nesër i na të onë. A përdu nesër, apo thu me lo një error pak ma tjetër? Që vendosim, ju lajmërojmë. Për një kanal të onë, në community post, ju lajmërojmë. Bëma një subscribe kur se ka bolë, by the way. Tash, qëtë s'po shë, o ka ndryshuën gjyra të shëmë. Jo, o ishu të ka, mirë, vazhë vazhë. Përqis dull një anije fort e mollë dhe s'ma mërë menja. E, vish pak, qa ka shtu nuj. Qa e me drit t'i shka shtu ngak? Gjem është. Po a?
Arë me këtë e shumë kopë, për e bëndë. O se avlien për burë për një mjera, o me shdritë. Si që një vejtë për a? Unë dresh, a një anë ka të dytë, se e bërë që akon ka të dytë. Dresh një vejlat. Që e hajde i desin vejlat, se dhe shumë ka dalë. Një me, hajde ti ndreshin vejlat. Vejlat! O, kishe e gjujta poshtë, balloj majmunin. Bërë të më dohë që e gjujta poshtë. Tjetra non, krejt, kejt tonë në gjithë. Aq, sa shka me flyturu anija. Nuk u prish be anija nga dytë, zdi që pëllu një. O, që të një ujë në herë. Okej. Super, s'ka ujë heq. Qerimi është të onri këta. O, ty t'ka boj aran qerimi, abu. O, qerim, o, aran, qaj të bëk të. Dhe t'me mu. Se lirat. Na, na. Qo, glisht loja. Hajde, qëta shta t'i kalujem qëta ishë e pres krakenim. Nuk është ta, fja. Okej, qëta është i shkon mirë me dojë krakeni, bashkë të... Ta në majt, eja, e t'i po drita në majt. Jo. Ma në t'mojt janë, mas që ti ishullit t'mojt. Bashkë atë, mas që ti ishullit. Qëta është zdi pëse e kam një parandjen që mënët me dojë krakeni. Fart i shkon mirë. Edhe unë kam i parandjen që s'ka shantë se është moti shumë i mirë, s'ka... Nuk po lidhje me mëtë mirë, del, prishët tua. O, zhurma! Zhurma krakenit, pashka zotën! Pashka zotën zhurma krakenit është! Ale kuku! Anime kanit! Pu valoj, në gjerë në këtë senin. O, merë një top! Në gjerë në këtë senin. O, në jetë fitë! What the fuck! Gjuri, gjuri, gjuri! Gjuri! Peskjet njerë për porë, Andrit për mund. Gjuri! Dërni shok. Kjo super shkurë atëherë. A e provu njerë me mytë nuk ku mytë gjau. O, qush ka dojnë pe ju i Samire ku shokë. Rote! U pe kalën a një në kretja. O, është e fa mundu me më mytë, më su lodhni. O, nuk ka tja. O, se kina provu. U, e pëm rogë fartë. Tek, ma bjo. Nga i disu, o, në kanë dollë dishka në një, purple. Në ka hitë dishka në një. Jo, diçka përthu. Kan gjujt ata, me asu këto pa magjik. Gjuni ata. Pja je ku ujin, edhe pe i disi shpe. A që të drita ta qa të bëj? Nesë të kartë ta. Po, të drita ti, më sënal. Vish ka drita, të vish e këbite në. Do, këthy, iku. A eken, shqë. U dërzun. U, thashtë e kërkeni, berdë në këtë. O, përna gjujnë për ishullit. A, në shkon krakeni. Nale dorë. Po na gjurë. Mira. O na roko, ide se. Vishek, ndrështi velat, unë e ndresh janin, mështë janin gjithja. A, që unë e me vela, po mirëna. Vish velat, mërëni. Ta që e erda. Vish mënoni me ikpi të në. Kam i kësi velat, majta se... Ndjo, krej, komplet djo. Era, ka pyn. Gjata s'krejt. A, që kjo erë, po ma shtrej ke manj. Që unë ju vladiti se kini lo. O, thank you. O, sa ka dalë po silën të vela. Mirë. Ullë qalën sit. Okej, mira. Qfar aksionja? Pse për njerë, si dijet ish, shtumë i unpredictable. Qashtu, vish ka t'i... Mira, edhe shtot porën. Do, pak ma ndja. Qtash kemi shku shumë shpejt, ma stojna. Mira, qtash shpejt shkanë. Kemi me të... Oh! Një zhurëm! U dojnë, përshka qeni për mas! Po, me gdalonin! O, qa me bo! Angra me! Oh my god. Thel të gjujna. Të mënu, më kësë mu. Jo, së mësh më këthuj, mësë këthes se skeletoni e të në një. Gëm, qëta është kë vjen asylmën për jona, është në dojtë me gjumë e këta puta. O, krakeni këmë në dojnë, o, s'vjen, nuk vjen. A, së është kë përshka qenja? Jo, mërë krakeni, atë saj madhë është. O, këthe a njën! Të mërë në kësë mu. O, që të kanë anje. O, dhe o kanë anje, fakt. A, dhe pëse sa kanë anje këmë përshka qeni, se që jena hitë në mes gurve, zba me konë nga të gurve ose ishë. Miro, këtë që të në anje këmë shqë, shumë. Me konë nga të gurve ose ishë ve ikë përshka qeni. E, vishë të drita, shumë. Sa fort, a? Majt i ki dritat, a jo, s'pi shkëpodo mirë, vej, vej, vej. A, veç edhe krakeni edhe që ki live, super sukses. Për juve që vetë sa hejnë të live, nështë ashtë tash, vetë sa nga dulë përshka qeni, mëni me këthy një minut për mas me poskenën. A më shumë shrejt ka me nadojlë edhe krakeni që është përshkam puna. Dë uj pe je, kua majmunja që atë të dhe? Qerimi e rritë të qerim, apo këftan? Kua qerimi?
Andret. Atë loka, është mirë. Që aja anija më ropa o metë. Oh my god. E mirë, nuk jetë të ranë njekë, ma. They are just stalking us, but not chasing us. Shë. Okej, okay, gati më rritëm të veni ku jena, vesh drejt kime shku. E, qëtë është tash jena shëm detit hopun edhe pak, edhe më spoderi krakini. Pa e po dhe që ato, nuk e në gjej sukses. Okej, okay, njerës. U gjon njerën në të lep, dalje dhe aje dhe... Vesh edhe aje. Vesh krakenin e kena mungu. Edhe qëtë edhe që është jam bitor, duhet edhe o kry. Po, shka pak ma të mojtë, rri ma në qender të kësojna. Ma në qender... Tuj, që shme dhonë, mësë rënga tishujve. Pe presim mësë po del krakeni. Ato si dhjetë, vesh kur ndryshan muzika, po, edhe jam njës. Po, pa, ka një pa dhjetë. Kam fan erdhe, erdhe. Ka mund si. Boni zhrum, zhrum madhe, dorin skeletona. Po, pa, një vete zhurme në peshka qenit. No, ajo kur zhurma ka kenit, kene. Qëla? Pse dojnë... Qaj, kur të bërë qashtu... Jo, edhe peshka qenit e ko qasë zhurme. Jo, jo, burë ku ishte të dalë ajo... Po, prishtë këto, a po ndo këta pëndzijet uj ishte. O, ja nisi një muzik, pëndzijet uj. Ove, ku ku? Ka keni është! Po, valoj, pëndzij uj krejt. Ka... Uuuu, peshka qenit! What the fuck? Qoj, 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 Kthej, kthej, kthej dika, kthej dika. Ta se qel gojnë edhe jam syr kanat, qërë galet. Po, ama do t'me kanona me nejt goti, e di. Po, po, rrën kanona, rrën i kanona. Silët, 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 fund vendos me në orë një në nënë me nashtu mu. Na do t'me kon goti, ba një load krejt thuru. Po, a jalë kingës në se që gje. Ty bëj goti. Ba, dinja, qëkër, qëkër nashtu mu, qërë galet. Hajde. Qërë? Rrëni, rrëni goti se do t'me sun mu njëjtë në kukur e ka gujen qelë, ndryshë së bën. Okej, goti jam në. O, zot. O, matë mëtë se të mija. Ika. Hajde, hajde, hajde. Nësh një velat, nësh një velat. Me sa e diuna nia jonë rrën njëti në venë kur jena në qështë, kur ka kraken ose të sa. Se sa nia ma shpejt kur të shpejt. Ja, mëse gjundi, mëse gjundi, edhe ba një load, le një load. Nësh një velat pak. Hajde, nësh një velat, dikosh. Mëtë në qenin, thot njani. Peshka qenin, bashkolla, qeni ujt. Ejni, me... Qitja qeri me... Oh, winner, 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 okej. Okay. S'vjen, s'vjen me nga shumë. O, pa u drejtu për këtej. O, nuk kam kanona, o, nuk kam kanona, për t'i kush kanona. Shka merë poshtë, pa. Për t'i marrë dhe kanona, isho la më të fillon e bashtë. Ik, ti s'nje kur gjava, i... A, ikin, ikin. Kra keni asu, për kësa gjava. Nuk piku, jo, qëtash në sulman ti, vish do këtë që pojit. Kruj dritat, jena frute dritat. U shkaj, që drita po? Po, kreti zi, u higre ti përshaj të drita kreni. Po, kreti majt, kreti majt, kreti majt. Po, pesh... E, a ka mundësi që të vend, që të higi kjo e të vje e krakeni? Qëtash në... Po, po, po. Higre ti higo majmë. A t'hin uj, vesh pak, kua? Po, tash kena me inat të dritat. O, sash, sash, të u lagu. Ushtok. A s'ke pun tjetër kreni? A, i, po. Që që ushtuk të dali krakeni, inshallah. Jo, bre, s'po du më ushtuk, po du edhe kjo me nasun mua, disa fort sulman, ta prish anien. Gabo, a dof ma heret me hin uja, u jek, a u i desa dhe uje? Jo. Edhe ma i zia, po vire. Qa po vi, se mdull, ja. A, be krakenin, pe du. Kys me, sa që di në shmet del dhe krakeni. Nën mi prap, rrini djem zi qëta është del krakeni. E kini hu për shka qenin, nëse vetë sa kini hi. E kini hu për shka qenin. Erdhëm të anija kërësore, tak nuk me qitë velat. Bënë gati, sik, bënë gati kur të mënë me qu. E shka bën të endret, që kja që të del që aja një mëla. Elqova! Melqova! Po vojnë shumërë? Elqova, elqova. Pasat e që ka këto gjemi kujo. A me këtuja, po këtejna që të? Hajde tash granit, e kin derin me këtuj pari, ki me lypë qestin mëna që ta një. Hajde për hajrë. Mëna shumë për përshmejnë. Pesha një drit, pesha një drit. Edhe që të nane... Edhe rrujë se mosh me kup! Vesh mëne sa ma shprejt edhe ik. E gjeta një dishka, që kja? Mere, mere sa ma shpejt edhe i. Oh my god, qa kom gjeti. Qa?
që tu jashtë po kanë do qista. Granet të rusë mush me dek, me kup. Po, vëllaj, tu dek jam gati. O, del ma shpejt. A dul krakeni? Jo, ka dol pesh kaqeni, pështesh edhe krakeni kismet. I ka marrë do tupa ngjyrë gjelbërt edhe purple. Okay. O, lej ato, po këshur ato sens që në mund. Qër lutin nëre. Qër shë a kena marrë në graniti. Jam... Hin ma fell, granit! Hadë me mu! Nania, po, mra nanijës. Po, kejt atë jenë pëdrëm shka. Po, pëdrëm shka. Patin e pash shka. Hajde. Ku ka tjetërë në nalt, ha? Dë, që knina, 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 qër? Gjeta, gjeta, mira. Që ka allë këtë qajt? Mera dhe... Po, jam të dik. Jo, jo, s'gjet të dik, se bërtet, kjo bën... Boni. Barrela thot, jam s'ka kur gjë pusht, më sajt e eq. S'pa s'ka kur gjë, o, ik ma shpejt, më s'mer kur gjë. Dhe të se mush me kup. Tu kup, jam ish më stani. O, ma ish. Dhe ish me lët me fru. Mos kup, mos kup. O, japi del. Ate, u këthujma për 9200, që ish tash, për shpesh ka qeni vetë sa na dull, para 3-4 minuta. E, a ka alo e? Ja, s'ka sen. Po, po, ka, alo, ka, alo se kem qetë. Qojnë, a mërë qojnë. Po po merë dhe qatë kretin egzotik, kushtën shumë shtrajt. E qka e ndrit, sigur të është një qest ekstra këtu, ha? Po po, është një qest ekstra, vishë allo se kem gjithë. Ok, kështu të... E gjitha! Qe? E gjithi ki? Shko qune, shko qune. Kua kë, se s'pesha? O, rikur qatë, që ki qitë 25.000 do këte. Që ki shumë shtrajt qitë dhe. A du me shite të qajeri për side out? Po, të qajeri për side. Edhe ka shkojmë rrugës mundin atal ka keni. Se kena lutë shtrajt në nje. O... Preta shumë që aga gjithë... Që egzotik, se keni morë... Vede qa qesin që... Jo, ka mund, jo. Njeta që kena. Po e ndryti? Qërja, qërja qesin që ega morë. Po e ndryti? Qërim, pet. Okej, na. Qërë qesin egzotik e ku marë. Prit tja vjedi topat edhe ushimin kësa janijes. Ma topat se zbën. Qërë kojsh keni qesin, o bu mene me arpun. Në njerë, ty qenjen aprap. Djema, qëtash? Duni me ne, arsujam se po tham duni me arrejta. Mere me arpun, ne, ju së të shena nije, mere i me arpun. Alo. Ju kena afru krakenit, jem të e parandishin nga të është. Po, vallaj, adhone. Ndaka që të posht me shku, që të posht krejt posht mopit, që s'po kërë gjëm, ndaka që të deli. Që të deli sigur të megalodoni, apë, ta mu. Po këthejem, edhe i bina ka krakeni që një ishull që thirët kraken. Komplet për mas dush mu këthi. Oj, kom u pullën, aj, oke, nice. Anive, komplet për mas dush mu këthi, Elisan. Okej. Pret. Në të mojë, që ta është ka krohë i majtë ku i bjanë dush mu këthi. Kur tjetë u vëzdim, ka krohë i majtë. A beson, mu duke si përnime me i nuja dhe qatë spell, a? Edhe mu, edhe mu që ashtë të dhe që shumë mire kam... O, pishka qini, pishka qini të ju! Ku? Ku? Ku mëre? Rrat pas e ku! Qu! Në masë ka! Që më të e sëllë mu? O, i kom hy pishka qenit përbi! O, ku! Mëzdek! Po se po du me deko ne. To e mëtëm gati, e mëtëm, e mëtëm. Okej, okay, hajde tash të kalë të rrugën, hajde e kem shpironë, sëlej! E mëtëm për shka qenin. Nashta i dhënuot krakeni edhe vjen nasulman. A hype? 9400, kur ma nga të si nga konë, 9400, djema rreni krakeni e qëtë nga, qështë nga të. Nëse se keni po pjesën me peshka qenë, këtë e një lojvim 5 minuta për mas, nga ka dojlë peshka qeni. A i modhe o fjolla, jo që kuj vogli. Që mundi me këqyra ato, taj veç këthejni apet këtu, sigur të kome nga dojt krakeni. 9500 jena të shku. Nëjtë 9400 jena. Okej, okay, qa kështë të zonë? Garnet, kena me shku kështu. Hites një velat. Ku? Për masë është krejt. Ashtë kalëzoj. Ku e në ardhe. Preca të thejet anja. Dhejta të thejet anja ta i disën velat ma mirë. Nisu Northwest! Ja, ta s'ket një këtu i velat, ta. Nga ka i ujnë anje. O, për na? Ai, si me thonë ka 100 metrat nalt edhe ato të nasulmojnë. Mënet me të shti ngoja, ja, me të kapshu e 100 sene. Që që vish atojnë ato e prit edhe sukses i madhi shkon. Ora u bot 2 metrë natës. Fuck you edhe. Qaka si fejnë më ka për të cikë, më një e ka. Ba, du me dhe onë njejtë. Dështë kam gjuhitë.
Unë s'po guxoj shumë me folë se që ja bo në kur jem banista ma probleme për ti. Hajde, sa e kena largë, e ndret, që e të patje. Ho, ho, zhurma, zhurma, zhurma. Muzika. Ave, kuku. Muzika, aksion. Kështë asis, gande vë. Balina, balina, mas, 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 mas. Për shkashini. A pet për shkashini. Shky në lodhë, hik për burdhje ka keni, hik ti. Stash kom e i nuj, kom e i shku. Rënit jam se kom e i shku une. Vika, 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 shpikit ma dhe. Oh shit. What the fuck, i hina në trëp. Sum hangër heq, u blesh. E qfa lumë t'i keme, me na. Ju s'ke na përfarë. E kom rok 3 herë. Oh my god, i kom hin trëp krejt, ama sum ka hangër. Po me nasur mu, hyp nga një organet. Qa është tash vitë të mdela jo mërmejt. Ti ka burë që e gjujt se ka me nasur mu stash. Ja, se jo kësha një mu shëmë. Po jo po me pa, mjo ka lëzun njështë. Besha me qe... O, që që më ka orë dhe fetë. Që kë? Së po mdel mërmejt i heq. Ua mërmejt i heq, a mirë duj. Që pëvi, që pëvi, si ja ku morë në menjen të unë ka vrenë. Përshka qeni. Holy shit, a. Çdo plum që jam ka gjuj, jam ka roke. Ti ka e po nërvos. Qa është e yeah. Shetësan. S'kam pluma. Qukë, qukë, gjujen e në mëshit. Po bëllo si lo burro, aki, aki, topa me sërmu. Oke, okay, musha. Kanona, aki kanona me sërmu. Po, paja, paja gju, paja gju majmuni nuk e lo. Ua? Qërë ke? Load serious, load serious. Të gjuj ma e mund përshka qinit, vëtëm të shqipë një një shqipë një të gjona. Gjuj me kanon, qashtu, gjuj e kanon! Ua, që ma e mundi ka, ka ankohet. Gjuj e, gjuj e me orë. Gjuj e me orë. Ua, shit, rosh, rosh nuj. Rosh nuj apet. Fut e kanon. Bravo, të e rok jemi. E adho në rok, hajde, hajde. Hajde se jena të nërvëzu fort, ej. Apet e rok, ha? A e të shku Northwest? Ose në Feral dhe kumë? Po, po. Ta o zemën me sa mund. Fart jenë e këna arrof, mira, sulman alo. Për të se kanon po du mjeku. Okej, okay, okej, okay. Vistë të mdel mu të është mërmejti, dull. E roka. Me kanona, bravo. A? A me po me të sulmua, ti qështë të hanë kejta njën, gjusë në njën se hanë. Mira, erdha në njën. Sko ka hund. Upi se. Spio ha ta njën se. Hik, upi. Po se jo këna afru ishujve, apo? Unë e që muzika. Jo, jo fëllë prap. Halo, halo. Që ke mropa është nuk u largu. Qënë e qënë e haj, bjëti. E, në një të bo majmuni pa lëkuri. Roja, sigurimi. O, e, e, me kam shurë, me kam shurë, me kam shurë. E, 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 na hangër gjysë në anijës. Anin, anin, anin. O, e ka shpu, o ka i nuje. O ka i uj, o ka i uj, etë, etë, etë. Unë jeku uj, unë jeku uj. Oh my god, that's so fort. Okay, mira, mira, mira. Oh fuck, e pas këtë dje kjo mira. Qërimin e pas ka ekstra sa të gjiza. Qërimin... Anja. E pas ka shkas, me kuptaj, qësh ekstra. Ekstra. Që ja, që të gjiza, tha. E që bojën dojtë dy përshka që janë apjo do këtë bishti qëtë. A, mira, mos në sëllman, se besaj. Ne, no, for issue, këtu nuk është fem. Po. Të shumë hartën e ndrita jena nga ta jua. Oh my god. Pashko këshere. Okej. Ko, alo rrub. Qëta shkina me kalu që të ishej. Dhe të vogël. Masana i shkojna e shesëm të ripër. Edhe për fund. Për fund taj lojvet. Që mës me zgot. Kina me dole edhe dikun ku s'ko asni ishull nga. Po me najnë të majt najt. Ose ose ku mnin internet e të niste gjosh që shidel. Po s'ku dija u kom për përshka qena. Rit të niste gjosh kua. Të nizete gjosh. Dhe të njës të gjosh i mdojë dhe del kja, si jam i sigur. Qëtash isha hi në internet shpejt me këshyrë naj metod që shme tjetë krakeni. Edhe pëse këm këshyrë, këm këshyrë për... Se disa ta ukon qaja për kraken të njës të gjosh i. Po fi e vërë dikoj. Po për e të vërë pak. Pep që atë në altë, bë një mod, vësa me që tjetë pa me e mirë në live, hëne. Ndrejt, lem mu që atë ku jetë e, vështë të marrë dhe këtë majmunin. Kua? Po lej majmunin rahatë, si të lën njime me njime. Po vreti e je bo shok i mirë me to kua maj... Po e kum gjuni me majmunin të përshka qeni, po thëm kua... Jo, jo, doli këtu gërëni, doli pa lëkur, iq. Ja kosh, doli lëkur, ama sani, ja ku e këtu flejt. Indi ven. Embora, embora, embora. E kishte trupin kret të... E ka ungrë përshka qeni, ose u logë, nashta u logë.
Jo jo, po vakt edhe pak, po nëse me nëllë bë... Sa të krymë qëta se du të me shqit lootin, edhe taj po kam qef për kraken me provu. Pam deri që gëndi najtë tonë kohën, qëto minën minë atë najtë tonë kohën, po dëndi me posë durim edhe pak. Nashta nga del krakeni, e shë dhe laj bërë shumë interesant. Okej, okay, tash a muj me bo emot, sa e ka ma emot. Ama se deri krakeni s'dim që a me bo atalim, se kena qef edhe të nahaje, kena qef edhe t'i hikim. Po, edhe me t'hongër, edhe me t'hongër mënesh me ik, mënesh me, qysh me thonë, mënesh me, masit me rëngoj, mënesh me ik prej goje. A jetë që ka bu? E për që ta më po du më m'hongër aji, se jo me lën më myt krejt. A ka delay zoni, po dhe dikosh aji shala jo. Le bur, mos është i vish komentet. Ba një muzik, t'vjen krakeni. Kom ledzu edhe në që është të diqka që me bo muzik. Kena donation prej ondit. Kush da me lu me ondin Fortnite, baja një friend. E kish posë ondi Berisha një dytre nëse t'ga dhe. Hajde baj muzik për qefin tonë, në ona shta në del. E ndret ku je? Qa qa unë të kapitinim. Tu jarruj t'vullonin, se mos pirqet. E, nga më, sik. Jeri mi ku da diqka i mërzitëshëm. Po, pipi vim dikësh. Aha, qeri mi, del përpora me, del përpora me, edhe këtha mu përbol me e. Këtha mu përbol, ba muzik, edhe unë të këshyri ty qëtash. Se po du me këshyri në internet për qatë punë. Okej. Okay. Tash këshyri, ma më du të me këshyri edhe një statistikë për qëtë live, po du me këshyri sa view sa janë bo diri qëtash. A jeni gati me edit sa view sa janë bo diri qëtash, për 2 ore diqka live. Alo, s'po ma qëtë. Ta dhe të 6.000 view sa janë bo diri qëtash. Mas shumë ti që kena kopë qëtë live janë 9.421. Do më thonë rekordi i ri është 9.421 për live streama. Edhe një sen për du me e këqyrë tjetër. A është live full live definition ave 720 qëtash. Okej, okay, mira, mira. Full hëzë. Okej, okay, tash. E ndret qëre hartë njerë, sigur e për hartë. Mirë, mirë, është North West të shku këtë tipi. Si, Fils. Po, po, North West i në të shku mirë, si për është. Qa po këshyri djem që është me shku të krakeni, në është akonaj me të. Duke caj e nervozo po e ndriti. Ngorë para, The Kingzi, Elisoni tani këtë tipi. Këtë tipi. Saj në të ka morë. Ja kështë shumë. Vesh bashdem, shumë mirë i në të shku. Mirë mirë se se më bë nervoz. Ja, hit. Duke. Pa se pak, apte i... Pa se më bë nervozur Lali! Pa se më ndo ti! Sa e ndret! Sa e ndret! Shuj se në ka aty sët. Po, vëllaj, sot. Vesh krakeni e ka mungan për sot. Po, vëllaj. E kur dhe kem thuj pare, kem borë! Për se aqeni në sun maj! Vesh krakeni... Sjeku në veshëm. Po. Krakeni në ndra. Follow në Instagram, s'po ma voj. Olam, qa për gjuni? Bajgore, bajgore. S'kom nevojë në për followinë sa. A një mshelle, bro? Këtë kom në mshelle. Okej, okay, që jam të të shyrë ku e veni që del mas shpeshti. Që kjo e kam interesant? Që sa... Po shif me tot si me e morë. Që qa fore që ta të këshyrën që është me dollë e i vetë. Like a ship, louder, skull for. If not, to see I get those louder, dragon in horizon. Okej, po thot që do t'mu bo, do t'mu bo red gjithë qysh për me dollë, aj? Nësi në asaf për e di. Lej, lej, se s'ka ka me re rrën është tani. Pander do një arcade veç a keni bo donatët, edhe gjitha herë që bëjmë donatë, për kërstojnë krejt, edhe... Po ndokët, do këtë workflow hashtash. Këtë pa ka Westi, ej! Këtë pa ka Westi! Ka Westi këtë! Da. Okej, se ja u bo në bajat që të pëmje, që kesh në tjetër një monitor të punu. Në ka dojt bile për shka qeni, së kesh, e? Që këtë titull dënë me vazhdu, alo, alo në kërkim kina me mitë, dhe ndoj vëtë rohës për kragen. O, qërim burri. Ullona, ma ullona. Ja fust, i qik gjumë. Po që është këmë motër e qunë? Që këmë motër është... Që të bëkë shumë këtë jeshi? Të preshën gjyrat. E, mës jena nga të krafën s'folla që është i rëta ga? Okej, okay, ta shë këshyrem. Qushë, o, ga be më rëzdeshta. Rëqë të në tukë. Po
Okej, okay, gati jena, gati jena, erdhëm te ishulli. Po, peso ishullin, peso ishullin. Berin e knej mirë, kanë apja ma shkurt, jo anë e gatë. Edhe me erë ma shkurt. Drejt është ishullin. Me erë ma shkurt, kena me shku në drejtim, ku më përbesaj del krakeni. Po s'pë dija me shku të kraken fall, që t'i rëta ishulli, a me shku që atja najtë. Që shtë më këty? Kraken s'fall. Edhe më përbesaj të ishke zona shtë që është pa ishullin gatë, që të mënet me dojt ma shkurt. Hajde mrejtëm goti. Unë e di ku në ka dalë herën e fundit. Granit i bune 40.000, a? Lojta. Po, po, ma ere di ku nga. Se i shumë gati mga nës. Sto 2-3 dit e fundit janë shtu 2-3 qena. Se këshyren s'ku më vëstu që 5 mui për herë fundit. A më kur bona aktiv, taj bona full aktiv. Që të kam zëra. Ose si rri goti heq, që si rri goti. Ka unë kësha... O, Abdullah! Se po Abdullah e kam Ermin Abdullah quëm heret në Saba. Hajde se më rritëm, a shkysh të përpora, po jo mëre, a shkyn djath është. Sa më përzi. Cëllë e është e ndret, ishëllë. Që a shky përpora? Shky i baglja. Mm-hmm. Ma erët dhe ma i malke. Se jetu e po, nuk jetu e po atë anën tjetër, së është dy ishuj për jënë të shkatë. Nashtë. A, në muzik, zhurëm, re, po vinë re. Po është ri për hideout, që normal që bëtë shumë. Po thu për që ata, ju o beti shka shumë aksion muzika? Vje për shka qenje prapë, majme, më së lëthë për... O, valoj... O, o, që ani, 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 Cun, quna! O, po i kam topët! Quni të topa! Më së falja është të që i kam topa, që a kja thonë. Me quni, të What? A i shkojnë andret, a i shkojnë, a i shkojnë, a i zhujnë a vetën andret. Sa ma por, sa ma por, shuje. Ta shekundosim, s'ma nevoj mi shku. Hajde, e roka vet. Përna gjujnë, përna gjujnë, përna gjujnë. Dhe shqip pilë, dhe stekën derë. Dashtë në njën, dashtë në kam prita. Ua, shos pilatësën. I kena shprish. Bravo Granit, i kena shprish. A di qysh i këm pos kanonat e gëqë me 3-4 e këm rukë rëmë. Vishë e ndrejsh a kanonin. Avone që ashtu, edhe i kena rukë posht, ju atë e nëjtë, po posht, ku ju rinu i. E kushku uni me tëm qka shle ata? Ja, lo gjallë pini. Jo, qëra ta lartë ku janë. A po rreni jo t'i shesëm në shvejtë që të seme. A du t'mi qitë nga murin e ndret? Merne kani, po po, merne kani sen e shesim atje shpejt. Po se shetni, para se me qitë nga murin. Po dhe më se shetni, hajde. Shpejt. Hajde. A që pibi e dhona? Po da merne vish ka nisen, diko të vetër nga një, ej! Gjujka, ej, gjujka, holy shit! Po po, gjujka. Vish në dresh a njën, vish rrën a njën. A që shpejt e shetë, rritu e ndrejsh a njën të. Oke. Mos shet ku zhjoni e pa... Ta i muni gjeri të të nërë kamera pa. Tua? Jarane kam qedimin. A ti mona e sa në vjet i galit? Po po, një skolle kam, hajde. E super, bret tash, hajde shpejt e që jesi flamurin. Bret me skapa me shite, nisen. Hajde, shpejt! Kazan. Bet jom në nia. Ku, ndreshe, ndreshe! Hajde po ta, oj Lisan, qaj të bo? Po ku ajo? Fardo, di ma, s'ki to në nia. E kini edhe një qes, shto. Lil, shoni janë tuk, shoni janë tuk. O, vishë ndreshe anje, mësë në më frisht. Nira, shta nia. Shko bëta, shko bëta. Shko bëta, shko bëta. Ne, do bëta, ne. Ku, s'ka ka kunç të vej. Ne, u shalloqë. Tavolin, tavolin. Tavolin, a bëtove, a ja ga nis, halo jo. Hajde ta shresim ka njerë, urang. Po jo, s'pë mdoqe që kina vëtu krejt. A u kuri? Po, qërë, emisori flag rejt. Shëtë, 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 shëtë. Shëtë qatë qesu, po. Qëtë qesu, po, naja. Shëtë qesin. Shëtë. Hajtë po këthejna me lëftu. Alo, së këma qëtë, alo, së këma qëtë që gjithë. Vënëm, e qiti. 400, jo, bebe. 32 pare. 32 pësit kajtë të në gajtë, halal. Nice është. E tjera pors. A jone, a shetet atë të kuqen? Po, të kuqen adha 1500. Po, jo. Adha shto me qaj, hajde, hajde. 1500 qa shpaka. Hajde. Edhe një ashtë të tjera mdo këtë nuk. Reaper's chest, sold. U kry do me dhonë që kjo pjesë, tash vesh kena me bo për fund. Normal që tash e kësha kry lojvin, po dojna me rëziku edhe njëherë, që mës me zgot ma shumë. Bile ka gjashëm po zgotët, po dojna me rëziku me shku të një ven një hopun, me këshyrë për krakenin. Kështu që, Endret, hajde të harta me mu. Okej, prit, prit, hajde njerë të ullin flamurin tani. A, okej, hajde. Prit, prit, ashtë se kam edhe i qest, prit. A, do në një. A, s'ka mo, a, vështu e. Qërë në një.
qëllimi për me gjithë fra kemi, kanë thonë, qysh kanë thonë, dësh me gjithë ven ku s'ko i shumë. Po po është të dhe një gjemë! E ke kërinë aty të tavolinat të... Për të shkujta marë, gjemi kushtën shtrajt. Qatë të nalt, ose shkënej di ka. Të zyra aty të veni. Po po, pedi, pedi, tash pedi. S'na ka ju i... E shi të anë një qast. Hajde tjem, për përfundim për bëjmë qato, shpejt. Qa qa ganit, të shpak. Rëni, rëni që aty, a i mësajt e një gnena. Kutin e dronit nuk e pranon, thot s'ka dron mjeftushëm. Dronit? Po, mëse shet kutin e dronit se nga vynë dronit përmendesha njërë. Dë dëmajt, del krakeni, hajde shkojnë atë e këshyrëm dë dëmajt që një që po datë qysh do. O, mës shko, hajde alkeni, zhvist të avatojnë flamurin, tani shkan. Ane dhe, dë dëmdhejt, okej, dëmdhejt që ja pusht, okej, qëtu. Seed Dogs, Mermaid Hideaway. Easy, 2500 in the bank. Nice. Hajde, voto, voto, sik, sik, voto. Qa, qa. Vot. Andret, Andret, jo pres na një edhe për përmbyllim me një... Okej, super, e ullim. Me një kraken kësë met. Ishala na del. Okej. Ishala na del bedava. Bedava, na qëllon bedava. Qa po këshyri shpejt na i lokacion qa njëhet shumë që del. Sa vat që n'kina granit? 8700 kem, qëta është rrët 8500 alit. U si nga të bëkurgjë, unë si jam të bëkurgjë, qëta është? Nër 8000 si nga të rohjës. Jo, mërë, qëta është sa djenë krakenit, ka zëj. Bajnë në menë qatë punën e rekordit që ju thash mare, 9400 e nishtë. Ku vëdo me shku granit? Qëtë, në hardë, du të me gjithë në një venë. Unë e kësha thonë më nisë, anena ka vulkanit se o muti ma i keshë. Tu, pa atje del me galodoni pusht. Knej nalt po provojnë a këtojrë, hajde me mund hort. Ani, hajde, hajde knej nalt. Nisu, nisu west, ej! Nalt, nalt, jo, s'po dija me shku push, i knej ka dhe të mejt që ku tha diko shqat. Po west, west, e t'niset west njerë, hajde. Okej, këta west. West, të vështë drejt. Deep water njerë, po dhe dhe t'me hi në deep water, s'ku nuk ka isho jas kur gjëngat. O mu sëm ka dojt, së të ripër sëm ka dojt. Bili shkon të të lakë, si kish pas të tërë atë e shumë. Qafur e në nadollë, që ta është digon ku se prej së meq, pësht le dhej. Ade, nesu. Nesu, nesu, nesu. Ta mu rock park. Aj, hite se po është digosh. Okej, djemë që. Sea of Thieves, e shkruj nga shpejt. Sea of Thieves. Regull. Kraken. Location e bëna. Kejt me balosha kemi bani, no? What the fuck? Qabona bëdo, që shripe mi isho? A pa t'vjet që di gane ta? Mos nishma t'ma thua që jo ka t'vjet që di! Oj, ka ujt... A e pot? Na bon një hura. O, nuk këtëm për zote. A ti ndesh që mire? Që jo blëku më ven? Qore, Ondi, t'bona më dërratër, tash... Kush den me lujt me Ondi në Fortnite e këtë Ondi... Tash jo t'rega në emrin, se e këm bëm mërë. O vla, nuk o t'u kësi, nuk o t'u bëkur gja. Pret, o vla, pret. Po është t'u hejt. O shi, t'u shkejt për plasët tani, se nuk këthet. O, nale, nale. O, nuk këthet, nuk këthet, nuk bëkur gja. Nalo! Ave, kokoj. Pipëm për mi isho. O, tët. O, nuk këthet, nuk bëkur gja. O, kusht t'a ka e bleje ty, o vla. O, nuk këthet, o vla, ku drejt, sërzisht. Qështë që një fillim, unë e pashin ato për plas. Nuk këthet. Po qa, a e prishëm a një në bojnë asko në digon tjetër, me ndërë. Oshtë prisht i moni, oshtë prisht i moni. Po po, dhe ma herët nga tha peshka qeni e ka prish. Qa ta i disi, jone. Ndra që Allah, shti një një shtok që aty. Nga mej, a më në me prish di që shë ndrit kejt a një? Jo, jo, s'ho nevoj me prisit, ta shdojnë, prish kur një vjellat. Po, digon tjetër, ma mirë, në që digon ma në kejt ndryshe. Me po me qun kejt, hajde, hajde. Hajde prishëm a një. O, më është glitch. Hajde, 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 kohes. Pëprishëm a njën në qëtë i kontrita. S.C. My Crew Scuttle Ship, yes. Okej. A, po, S.C. My Crew Scuttle Ship. Më është glitch, loja. Yes. Ja, thua, are. Qa kibe dhe tja, kej tu glitch ty. As po di me vëzit, asen, hajde. O, glitch më ka ngej me nuja hap. Nuk po kur gja. Që tu luj, qëta shtë e tje. Po, po vësh, ka që mërë me bo. Po prege S.C. apet. Dhe këtë jem taj shtyp, ka ngell. Qa me tonë në burë? Se s'po prishët brat, të duhet tonë me vëtu asha. A, Andret? Po, po, tonë duhet me vëtu.
A dalë ty prap. A kam dhon votën. Edhe ne mundon. Jam do dal ty prap. Për president. Tash kur del kjo aprilë tani ja, haqa. Të ne qësh prishet. Oh, oh, oh. U kone mire. A mi e mire u kone, a ka kazu vetën. Ishte knasi me lëndru me ty. Tash ajde ina nujnë na del një mërmejt dhe bom respawn diko tjetër. Tu me të majmuni me mu jasht. Pa pagalli të ka dek tash. Po fundas. E dreta di që shko ka triko. Për me bo ajet, po thot zdut me pos aktiv asni skoll. Kështu që nëse s'kon skoll asni qjell, taj mënet me dull që të cullman. A jetë një? Po një. Hajde, apë ina nuj me na dojnë mermaidi që me dojnë dikën tjetërna. Hajde. Hajde. Për letë fundurosat. Edhe për përmbyllëm, veç që të cem për bojnë a shpejt. A bo. Normalja që to se kësha bo, për një me jo afrum gati, që shfarë për e kam një parandjen që shtë të digon am. Edhe qëllimi jo me kry lojvin para 3 ore gjithë qysh. Nësh mos më thua që ka luq të. Po, brasi, jo, anija që ka këshu një me. Ska, ska. Hajde, të shë unë ku për në qëtë. Të krakeni atë jo limizis me galodonit. Okej, mira, në ka qitë ikon tjetër. Së të morëm me hunger. Se jo. Hajde na një të shumë, të hina në hort të shumë ku jena. Shpejt. Okej. Ku jena? Oh. Okej, që të po është prapo shkojna? Dë dëmajt që po thojna, shkojna? Hajde ku dush. Ne po është, që të janë i pikë? Vesh në vest, vesh vest nësë. Hajde Spironës në qanën. Hajde. Po, në regull, këta në të mojtë edhe... A ti di së më shpejt vejlat. Për fund të përmbyllë me shto, së e këna zgorë shumë. Hajde. A je ka hen Elisan? Elisan? Që të flamurin e krakenit pëthojnë, a thukot bëjnë e sen? Ja. Në një vejlat. Së këm ledzu në Elisan për që punën e krakenit. O, këm ledzu në kërët, që më stani? Po, më delë buton i gjojnë të këto. Po del? Pret pak dëshme... Po mune me ma që invite. Jojo, dëshme brit edhe pak, se ta qëtë, vish pret ato. Ta jam rina njonit për njëve. A e që shpet kina me shku. Kushe të kontrolua njën? Ndret apo e kontrolen? A e dim ver njësak tash? Po e dim, stani. A bo na invite, aje. A e të djema, për fund, për përmbyllim. Oh, on din pas ka shkru i kum shkru se ma erit e kum t'i rondin. Okej. Da shi nivellat, bre? Ja, tas një këti. Andret? Që ka t'frynera këtaj? Majtas. O, t'frynera nashe. Po, mirë kënd këty me, po qëtash pas ka ndryshu krejt të ota. Jo, e s'jan mirë, qëtash qëtra nëndët. Krejt kontra. Po që e këna ndryshu pozicionin. Jojo djemë dhët me nëllë lojbin se po duha dhe me mitë si vetjo dhe s'kisha pos qef më bëtë 3 urë. Bile normal me 2 ure 20 minuta, akum pos plan për ndodhen shumë sene. E se në lojbë dhërë, djemë që shumë shumë si vetjo. Vashdojmë na këna me bëtë prapë. Po da. Dhe shporja ashtë edhe mësë me bëtë shumë bajatë. Nërmën më nëllë që kena. Me bo me plan, kur bojna diqka me pos plan gjithë, si sëtë shto që ndodhëm dhe sene, edhe pëse nësi këna parashiku krejt njejtë, po paka shumë si me plan në shku. Okej, të shumë qatë hort shpejt, edhe nëse veç së ndodhë kur gjë e kryna lojvin që të. Shkojna dë, mira, edhe pak ma ndjohë thëllë, ka që ndjohë së të ashtë? Gjotë, Southwest, a? Spedion që shi bjen këta. Southwest, ina? Po da? Ja, ndjohë thëllë. Alo, ma shëma? West, brevi shpëtja west. Rëtu këtë ndjohëtë. Edhe një 5 sekunda janë njësë mu drejtu. Dhe west. Drejtu. Okej. Lag, nëse ko lag, s'kom qa me i bo me rëndësit e ishtu ka bo mirë, opa. A po t'ban Elisan me i? S'ma në zërë gjojnë. Vesh me njoni me më që invite. Mdo se ta qova, ne? Jo, s'ma rëndë. Etë maje me timonin. Etë edhe vetë, janë ija.
Ta bona invite, këshore alë. Të njerës. Shaf se vesh kemi hiq tash live, ju pëlqen Leoja të rkëthejnin fillin live-it dhe e sheni krejt live-in. Ka ndodh shumë se janë interesant. Nuk po ma qat. Ej, ka të një mu kresh! Se jam të ashe sen, ka e ka me shkund, moj djot. Ish, gur, kthe! Gjot, ta po. Po, njot. Join party, e bona. Qa ta gur, mojt pisha, po tjera po. A jo, party, jo bre party. A dhe kontrolu stik se pa lidhje me kontrolu. Mira, s'ko lag. Un ka me të me mumi. Vesh dragoni, ka të shkaj. Alkings, veç ashtu mua qatë. Vesh drejt, shpaka shumë qista drejtime, re. Majmuni e s'pesha kërtoni. Ka pëtini. O, nuk ka t'ka i që janë ja. O, zot. Po, bro, e ka moron në krejt. E mura papagollin, se i re. E, re, ka njët. Hajde, isho la pudel qaj. A njëve, që boni. Zot me nara njën dykon është ta dalj. A, për njët. A, për njëni. Ja, së tasë. Po bre ka njët. Qele ato e ndret, atë cenin. Ato që i krynë. A me dalë të njësi kam dalë. Po zot. Më ndodhje na offer diqka. Hajde ve del me okra ken. E qa po bre vejla katastrofike na. Jo s'pe ko pera që në hesh. A është po da. Ej, a bojna muzik? Mës del që ashtu, se kom një edhe me muzik, mu me konë t'u knosh, del. Shkuj papagallja ka vlejt, 8 euro më kanë kushtu ishtu 2 kofsh, 8 euro për i me. Së njës du t'me po shmur, m'ka një thjes. Mës zhuj, pësik. Okej. Ku shkaj papagalli? Hinë qëtë mje këllë shtu, ej, hinë qëtë mje këllë shtu, rrasu. Hinë që anë e kam një. Ha? Jatës, okej. Që tash jena një pozitë shëndë mirë, se jena lërgu për ishë, vejtë. E një, a një vea për të gënet? Ke vetim, dhe vetë. Valla ti qka për njët për s'pëdi sa qa. Vetim, a me drejtu, e? Shka pak mandë mojt, se mandë mojt ka i veni. Mandë mojt, oke. Hajtë që për këshyri për sigurri, jo, nështë që këna pun. O, ja këna huqë, ka e gja? Duhet mandë djohë, kaj djohë më silë ti? Prej djohë të sa. O, pet njerë më sësëllë, vështë ta kalujem që t'ishë. Kalujem që t'ishë, lëllë komplet djohë sëllë. Ne arë drejt me shku, a, oke. Vishë, kësë te kalujem që t'ishë lë djohë? Qëto që e ki onash, a veshe një ishë lë onash? Pa. E, qëto si te kalujem që t'ishë lë komplet djohë. Që t'ishë lë beri komplet djohë. Ne që asë lë, së s'ki në ujma shumë. Ajde, me kërëken. Elisana, hine më? Së më nëzimë përgjaj. Keqa? Pare. E ndrete, ekstreme kam bo mirë si t'punë në muzikës në background. Shumë përshtotet, me aksion, me gjithë shka. Se, e kipa në të... Për për të shpak. Qa puna e... O, qa për njët? A me shku të që kënë djatë që është... Një shku krija, sa që ku gjumë... Drejt, qëta është ka dhe në sak ka më këtë për siguri, bret? Dhe jam qëta është nërë... Qëta është... që drejtim vazhda, vish më su rrëk në i ven. Kale ishu, qëta është e kini ishull për pora më se rrëk, a më qa drejtimit. Pak më ndmojt, pak më ndmojt. Vish pak më ndmojt. A më që do me kalu ishullim, dush miron një në në në. Come on, ma shpejt që s'pë du mu bo 3 orë. Okej, njëra hi mjegull por krejt. A mure është me marrë nëj kofsh tjetër, po, ka edhe moca. A mos i këm ble, s'kam pore me ble mon. Se i bleva 8 euro, a 9 euro qëto. Gjenit më tha, oh, hyna. Tha, do me hy sezionit që isha më para. Okej, hale. A, ujde s'ko, a? Qa kuna në medisë? Gjata sa? Qëta është drejt në, qëta është mirë jetë u shku, që jam i sigur. Qa po këshyri për sigurin? Qa e përve shkrakeni s'dele burë?
Po, jo. Arush të e ka. Ku me gjitha arush, që të vojt? Sko, ja arush. Kalo që ti ishull që e kena përpon, ata ishka më pak ma të mojt, ma si të kalej. A i zdi a pesha një ishull që të përpora, kur të kalej ishta ishka më pak ma të mojt. Dhe si vjela, tej, dhe si vjela sot të fryrë e Ramir. Ajde. Kena burë që të shi, hen që të shi, një kam mund. Majtas, djathës, a drejt, si drejt jam ka shkaj. Kalo që ati ishull të belin djath, e ndret kazaj sak që me bo, kazaj ma herë që së fejt shvejt. Vazhdo, drejt, vazhdo. Okej. Vjela të mirë janë. Kejt janë të mora e të tamën, që të janë ashtë të bënë ma mirë. Nejtë lajtë, të ndrite. Ku e ata që ke... Po me, po ka një shumë. E mora. Qështë e varë me që ke lojë, Steel Fix, në titull është. Okej, që ta është kuva u prish fort. Me nalë në është që të granit më s'po dalë, Albert. Aja. Yes, së dhe sajtë. Opa. Ma ka Steel krejt busullu, na. Veç po shkëm që ato në 2-12, që ato e nalë, jo? Qështë drejt, vazhdo. Nëse s'ndolla që ato kërgjë, që që ka ma për të ndurën. Që s'ndolla që ato kërgjë. Kejt pusulla është kam silët, ej. Po bre, se që po e keqe. X5. Për qa fjolla X5 e bukë. Kënde që a një në pusht, ej. Për qa fjolla bre X5 për guptaj? Alkings, a ki një ajo. Po, kam hirë. Majtas! Au, në më po krasht. Majtas. A me të shumë spironë të mbro? Jo, mirë. Majtas, kolë e kom sash. Mirë, shtumë. Dhe nërë që anje? Okej. Po, së hetë ka marë anje. Ku s'ko shia të senë, a vese senë s'ko shia. Dhe gjatë, sash. Okej. Po, bu, sula, kejtë kështu së ka. Po, që ka vëdojnë qatë X5? Ma ka për nej kush nej rejt ati shka. Del krakenin X5-a, po të zëpes kjo lëjë për. A vesh pja fot një, që këtë s'ko të zëhesh. Në nash ta ko. Gjatë, south-west jam për momentin. X5 nuk më nësh... Aha. Po t'i qka kolla dhe që të dhe qasë vëri. Del krakenin e X5. O, krej tjetër në zonë një X5, që krej tjetër në nërë. O, unë gullu ma shka u bo. Zdi, vëllë, a në ka ju i shëma qa? Jo, u i hiko po. Mojnë s'ka bo. A më shëmë në ka rëtullu dhe ta nija. Që dhja e malë. Pëndalë këtë mdhaja. Jema, nuk është të thonën që delë, asë një X5, asë që të ku pëshkojna, po vish... Rastisht delë e ja. Që ose se gjemë dhe që të e lojmë tjera lojra. Mira be veqe shumë bojt e mdoja, a ka për zhurë ma që dirshme. Qëta është jena një vend që shumë është e mënshme me dojnë. O, më cilë me i dikësh! Myti dikësh! Karro, trufeja! Pështum! Shtem! Oh, fuck, a për të raka dhe vetima, a? Po, mërë atë ka për dhe vetima. Më së në ka prisha njen? Ja. Dhe po, s'jamë. Pre të shahortën, ku jena? Djem, X-Pansi është shumë ljarë për njëra, është ekstram ljarë. Halo, ndjohë, thëmë ndjohë dhe e ki një ishull, që të shëta? Oke. South West. E i tuk si ndjohë? Papa. A e se edhe më ka ljuja, ollo. Nda këta me shku për 3 orë, kja. E qeftë po tonë. Opa. O, granit, tu mosh full. Ta? Uj, posht. Ta njërë se më të munu me hek prap. Pa, a kem shelë, në ashtë avut. A pe më roko vetima. Më roko në mu që jam për këtë posht. Deka, a deka? Nga se nga ka i uj, dje me, nga ka i uj, shka i deset dikush, e ndret, nëse apo në. Në e disa, po, hera, 300 e disë, po prap. E ndret. Po, po, që e të përnu jam. O, sëllë. Come on. A e kini i ditë sa do me drukë, ku farë tu e keqë, a? Ej, për ekstra. O, këtu është
prishin e këtu nart, s'ka mod rrum. Ku a, ku a qa mri, qa vijen? Vesh të gjujsh t'a ujt. Ka mod rrum. Shkën e pa kartën se... Wow, presha pet, s'pëm le me i dis. Mira, shka jak ja ujn. Far, ku e keq, a? Ta shtë janë dishu, një është majt një anë djallë. Qëta është kalëzoj, së më ka auto? Edhe jom ka shon një anje. Mira, vish drejt e qëta. Vish drejt e anje, majt e kena, atë së një. Majt e një anje. Po thune, a? O, vajtë qëj. Po, a që ta një sëllë mëmë, po në ma shumë e dha për krahen. Jo, po shkoj për krahen. Shtu drejt e shumë, a po dhe që zdejlë dhe që atë. S'kem që ajina më ljubë, se po atë kartë, edhe shumë pak, vish për këshirë ma për nadel krakeni që për. Shka pak më ndjot? Ja, north west, bro. Po bure, një krakeni nuk del. Këtu tjera ta s'njo, si një e konkret në dole. Ne për krashen me krejt. Më zdojt me lëshu spiransën, në është hajtë dëllë shpovjen. Qëta është tibe? Jena të dyb gjilpërën në kasht. Faj, shkan të mojt. Ka një ishë ose shto. Po, me shka të komplet cilën të mojt. Edhe të vdet dhe mejt që që mi thonë ma herët shkum. Dhe ekspens që shkojnë atjera herët. Se për saj. Wow, ku hini këjt anija në rrujt. Oh my god, që farë bërë. O, që ka prish prap, garnit, hajde mush, hajde. Hajde në rejt që ka dy vrima, për ne unë ka pe, e këpi unë mush ka prap. Ku prishët vetë të vurë që avo. Qërë mërë që pëmle nësë me i dis? Po jam poshtë krejt, hajde. Po ku vonë tre vejnë, ha poshtë. I dis anë jo është të nalë. Po jam tre vejnë poshtë, hajde. Qe? Po asë të cilë ka që ka njënët. Hajde, një orë! O, kështë të qërë qotin. Skam drumo. Djemë! O, me gjenë në dhe. Ikëm përlesh, djemë. Shkum përlesh dhe përprishëm anijën. Sko stanë, sko asë kraken, asë kujtë. Kjo që... Ama, i dhe nga kraken së të jordë. Pa, që farë. Edhe për në prishë të anijën, sigur me lënë të mbrinë fund mopit, ekstra përprishët, s'po në lënë asë me i disë. Nejse, qëtë për kryna dhe streamin, para se më botë 3 orë, fëndelit që e nikon, fëndelit të aktivit jemë. Hypnojt të 0 feja, hypnojt. Fëndelit edhe Sigur, Endritit edhe Elisonit që e ngonë për 3 orë me neve, edhe krejt ju që a gini nejt 1.700 veta gina nejt krejt lojvim, po sëtë e gina thy edhe rekordin e ri. 2-3 herë e gina thy me renë, edhe në fund e gina vendosë, qëta që jo të regoj sak, para se me dojt, opa, rove tima. Kështu që, nuk e ti ako nevoj me zgot ma shumë, po besej s'ko nevoj me zgot ma shumë heq. Qështash, për ndërë ty me që e në konë, kismet vazhdojnë aprap, edhe tash vëtun janë të regu rekordin e ri, besej keni qef me pos me dit, edhe këshyrim statistikat e lojvit, në regull, që e qelim qëto. Për ndërë shem që keni ndimusat me vendos rekordin e ri, edhe kena bo 9421 mas shumë t'jën konë vjusa. Nëse keni kop screenshotin, ma qani do më thonë, të Ship Gaming në Instagram. Qëta është mëndësisht modat bëjë një spam ato Instagramin e Ship Gaming që është edhe në description, edhe i kena 98.000 shikime deri qëta është. Gati 100.000 përshkam për të bëjë reload. Gati përshkam për 100.000 shikime veç sa e në live o fjolla. Qëtë që edhe njerë, fëmë dirë këtë bëqen ikon edhe besa i një knoshtë edhe jo bashkë me neve. Jo djemë. A i një knasër? Nesë kismet jena të, unë jem knasë për veti. Seriosisht, u kon live për qefi. Vesh qëta shpun dhe zgatëm pak, po me qefin, me gjithë qatë kraken. Për juve vesh. Se plane këm pos 2 euro 20 minuta, mas shumë tje 4 dojk. Kështu që pesheni karakteri këm dek, po dollum. Edhe ju të regaj edhe diqka qëtu, para se me kryt lojvin. Jo të regaj edhe mocat që patët qef mi po. A mos kam pore mi blej. Okej. Na është ta e blejë, si djetë. Qërë, qaj është linku i Instagramit Ship Gaming, kejt me i me bëhë follow nësë të keni, edhe ma qani screenshotin nëse keni kopë. Me mas shumë t'i view sa që keni kopë. Se besaj që ka kopë në e kush me që ato që e thashën në vish, bilengat. Don't get lost at sea. Jo. Qërë në qëtë? Qëtë janë mocat,
Ah, që këto. A mos po di që shme e përdorë kur bëjam lëj. Qëto janë mocat. Pesheni, janë moca, edhe më nëshme i marë, janë ka gjatë do loje. A më du të me i ble me 1200 pare këtu të lojes që janë një 15 euro, digun. E se blej moca 15 euro, 15 euro e blej një moca për i me. Okej, qëto pej kryu në live streamin, faleminderit që ketë edhe njëherë. Edhe shihon kësmet me këto dita dhe me video të reja, edhe me loja të reja, edhe me gjithë të sen të reja. Faleminderit edhe njëherë, tung tung.